Të ndërruar televizionistë, më brenda nisim emisionin Debatin Channel One. Si po bën opozit Partia Demokratike? Për këtë do diskutojmë sot. Unë kam ftuar sot tre përfaqësues të Partisë Demokratike përballë tre gazetarëve. Fatbart Kadilli, sekretar për burimet njerëzore në Partinë Demokratike, më brenda, miserdhe. Më brenda, faleminderit për ftesën. Për hyrje, zoti Kadilli, tre vjet ka, po themi, leadership i ri i Partisë Demokratike në opozit dhe një vit jemi përpara zgjedhjeve. A keni bërë deri sot atë që duhet bënë Partia Demokratike dhe a kemi një përgatitje të madhe për zgjedhjet e 2017-s mbas këtij viti? Unë them se Partia Demokratike ka reaguar shumë mirë për të rimarë veten si organizat. Po. Mbas humbjes 2013-s ka reaguar më mirë dhe se ç'është pritur nga më optimistët, besoj. Ka kryer përgjithsisht mirë misionin e saj si opozit, dhe opozita ka për detyrë të bëhet zëdhënëse ose artikuluse e kauzave të shtresës, të shtresave të ndryshme të shoqërisë, e ka bërë, mund marim shumë bujësa të duham, ka për detyrë të denoncoj, nuk kujtoj në një opozit më denoncuse se sa kjo, fale dhe marzive të qeverisë, ka për detyrë të protestoj kur është nevojshme, që nuk digjohet më thjesht denoncimi dhe protestën e ka bërë, jo rallë, dhe me një lloj pozicionimi shumë lojal ndaj sistemit, po shumë e fortë, dhe treta ka për detyrë të propozoj. Ka gati një vit që nga shtatori i vitit kaluar që Partia Demokratike ka lançuar ide të reja për qeverisjen e Partisë Demokratike. Paketën fiskale, propozimet fushës ekonomisë dhe çdo departament ka shpallur strategjinë e vet. Pra, të katër këto që mund të quhen misionet e detyrueshme të një opozite i ka kryer për mua me mjaft cilësi. Tani si miq jemi në dy, bëjmë edhe pjesën tjetër të debatit. Pas kam shumë punë sot me ty se ti thua që Partia Demokratike ka bërë punën e vet, po Edi Ramës dhe qeverisi si ka hyrë gjem në këmbë, kështu që ju vazhdoni me programin, me platforma se nuk besoj se si ka hyrë gjem në këmbë sepse ka humbur çdo shqiptar, ka humbur besimin ke kjo qeveri. Jo, çdo shqiptar, mos fol për gjithë shqiptarët. Të paktën pritshmërinë çdo Partia Demokratike është 3 milion shqiptarë, ëh? Çdo shqiptarët mund të votojnë majtas dhe djathtas sipas tifozërisë që kanë, përkatëse. Por nuk ka sot një shqiptar që nuk e di që kjo qeveri është mbajtur në këmbë me deputet të inkriminuar. Ka fituar zgjedhjet duke përdorur edhe deputet kriminal. Nuk ka njerëz që nuk e di. Dhe kjo është një kauzë e fituar nga ne. Dekriminalizimi, është një kauzë që është dekriminalizimi është një kauzë që u iniciua, u mbajt nga Partia Demokratike dhe u fitua nga Partia Demokratike për të mirë të gjithë shqiptarëve. Dhe kjo nuk është gjëm, po është çarje tepërtej e asaj që quhet maxherancë. Po, ai që s'ka bukë aty më thon s'duhet të dikte, po do kemi. Dhe fakti që ka njerëz që s'kan bukë akoma dhe janë shtuar në numri fyre, bardhi është së bashku, kemi shumë punë. Opozit e suksesshme që e ka ngritur si problem. Do prezantoj dhe të ftohtë të tjerë, Valbona Mezini, sekretare për organizatat partnere në Partinë Demokratike. Mirëmbrëma, miserdhët. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën zoti Qafoku. Faleminderit Bono se dikur kemi pasur një përvojë bashkë në gazetën kohë ajo dhe më vjen mirë që nga media ke kaluar në politikë, po si është ky kalimi nga media në politikë? Është dhe në opozitë, ëh? Për mua është nga media në pushtet, është ja e bukur besoj. Po, e vërtetë është, është sakrificë. Në opozitë është sakrificë, aty kupton se sa të dhem Partia Demokratike në rastin konkret. Por kapërcimi nga media në politikë për mua nuk ka qenë i vështirë, ka qenë, të themi, i thjeshtë, sepse prej shumë vitesh në televizionin publik shqiptar unë kam mbuluar ekonominë edhe politikën. Kështu që në të tilla kushte, duke qenë një hap larg politikës, por shumë afër në të njëjtën kohë, duke mbuluar atë për ditë, për ditë, për ditë, ke kuptuar defektet, ke kuptuar se çfarë mund t'i japësh ti tek kjo forcë politike. Dhe mund të them që për mua ka qenë jo shumë e vështirë. Tani kur pas këto bindjet ultrademokrate, si e bëhet atje, si e ndaje punën profesioniste nga Partia Demokratike? Se i bie tani që duhet të shikoj mirë ato kronikat e tua, ne po patjetër njër... janë bërë me shumë objektivizëm. Un kam filluar punën. Na le ta themi ne, mos e thuaj vetë për vetën tënde. Un kam filluar punën në televizionin shqiptar në vitin 2003 në fakt, dhe nëpërmjet një konkursi në atë kohë. Pastaj ai ky konkursin të VSH-s, por nuk është bërtësi. Po, kam qenë konkurruese, kam qenë në garë me disa të tjerë. Jo, dakord, do mos e bëni të VSH-s si sjenien, ja, ma t'lutem tani. Të VSH-s ka qenë shkollë për gazetarë. Të VSH-s është standard. Batutën e Obamës që iku nga media vajti në TVS apo. Kështu që në televizionin shqiptar unë
prej shumë vitesh e kam ndjer veten shumë shumë mirë, ëh, po edhe në kohën e Fatos Nanos, edhe në kohën e doktor Berishës. Por në kohën e Fatos Nanos në rregull e kishin gjithë shqiptar, rehat ishin gjithë, po themi në pjesa e standardit profesional, të pjesa standardit profesional nuk ka diskutim që televizioni shqiptar mbetet shkolla e profesionalizmit, të gazetarisë, pavarësisht se juve nuk keni qenë aty. Se kam mas kjo në Leonardo, personaje kaq aktiv si ju, si zoti Kadilli, po edhe të tjerë, nuk kanë detyra të larta në Partinë Demokratike. Detyra të larta flas sekretar të niveleve të afër kryesisë etj etj. Krijon xhelozi kjo, sepse un kur shikoj ti Nardi bën punën e 10, 15, 20 personazheve që janë dhe deputetë, dhe si shoja nuk shikoj as aktiv, jeni në opozit. Tani un uroj realisht që kem këtë produkt dhe do më vinte mirë, do më thënë në qëve pëse nuk është një kompetitor. Po jo me jakë shumë se po i thosha kolegës të po, kur të marë i fjallën Nardi, atë t'i them stopur. Jo. Ta lojtë do të këtu. Nuk ka lidhje. Unë besoj që nuk është koncepti i një pjesmarje në politikë për te aspiratës ose ambicjes për të evoluar politikisht, gradat në vetë vetë ose pozicionet në vetë vetë. Njeriu është i dobishëm kudo që mund të caktohet dhe të japë maksimumin e vetë për të bërë më të mirën, qofë në nivel individual, qofë në nivel institucional të Partisë Demokratike, apo dhe qofë në dobi të interesit publik dhe të qytetarve. Nuk besoj për shembull që të paktën këtu jemi dy ndër përfaqësuesit më lartë në piramidën e Partisë Demokratike. Sekretari burimeve njerëzore, sekretare për organizatat partnere. Personalisht jam i involvuar në disa departamente, si kundër është departamenti i pushtetit vendor, edhe i rendit dhe siguris, dhe besoj që kam edhe një tagër përfaqësues institucional, do të thoja, në nivelin e një mini grupi parlamentar, nuk besoj se është pak. Jo, ky besim që më është dhënë. Qeni të aktivë, se këtë deputet nga Partia Demokratike që flenë gjumë atje. Bile thëtë shna gjeti me këtë berishin nga dele aty, thotë. Këto janë edhe çështje individuale. Mua shumë duket se u thonë. Nuk besoj se është kështu, unë besoj se të gjithë deputetët apo antarët e kryesisë Partisë Demokratike, koordinatorët, janë të përfshirë. Thjesht, ajo që do thoja që ndoshta dhe ju keni drejtë, është se disa janë më mediatik në punën e tyre dhe disa jo. Pra, ndoshta ndonjëherë krijohet ky imazh edhe për faktin sepse një pjesë e tyre janë shumë herë më të dhënë pas lëvizjeve në teren ose pas elementëve të tjerë, dhe sigurisht që gjithnjë ka një lloj, do thoja, pabarazie. Unë besoj se gjithë janë punë dhe do t'i shtoja edhe asaj që tha Bardhi, që është shumë e vërtet që mos harrojmë faktin që ne sapo vim nga një humbje në zgjedhje mbas 8 vite qeverisje. Dardhe, jo sapo vim se keni 3 vjetë, po pra, po 3 vjetë. Se bëni si kryeministri që thotë, po jo më jo, do bëjmë këto dhe mbaroj mandatin. Kur them sapo në sensin relativ të fjalës. Pra, një parti e cila ka një historik sa të gjatë edhe të ri në konceptin e jetëzgjatjes së partive politike, sepse vërtet jemi parti gati 26 vjeçare sot, por problemi qëndron që në konceptin e politikës vazhdojmë të mbetemi një parti shumë e re. Për ballë kemi një parti 70 ca vjeçare, mos ta harrojmë të fakt. Ja, s'ka lidhje këtë tani. E keni shumë gabim, ka dhe ka shumë lidhje, sepse ka vim... Se prisja për këtë Nardi. Po kjo është një fakt dhe... Tani unë nuk mund të ishdor nga analiza një rase natyre. I thoi që atë dushe Tiranë, nuk i thoi Tiranë mësë komunisë? Nuk thash për të lutem se tu do bëjmë një ndryshim. Organizata është po ajo. Ska lidhje Tiranë me Partinë Socialiste. Kjo është një edhe... Në komunistë? Jo. A i ska as lidhjes me Partinë Komuniste, as me Socialiste. A i është një fenomen që mund të analizojmë në vijim të këti emisioni. Por si parti, si struktur, është më shumë se 70 vjeçare. Dhe në këtë kontekst, kjo lëvizje, në këtë periudhë kohore, me këtë rigjenerim, kaq të shpejt do të thoja, do t'i mësoj edhe fakti që përballë kemi një qeverisje, ose më saktë një keqeverisje në nivellet absolutes, dhe kjo automatikisht na ka dhënë mundësinë që brenda 3 viteve jo vetëm të organizohemi, jo vetëm të ushtrojmë rolin e opozitës në kritikën e vijueshme në ruajtje të interesit publik, shtetror dhe individual,
por mbi të gjitha, të kemi gati një platformë drejtuese qeverisë edhe më shpejt nga sa e kishim menduar në ditët e para të opozitës. Dhe kjo besoj që është e dukshme. Bardhi sa disa nga elementet, unë do të vijoj me atë që është pjesa më kryesore në sërish, domethënë ndër pjesën më kryesore në opozit, është denoncimi në vijimsi. I asaj që ndryshe sapo e quajtëm dhe është e vërtetë shkeqeverisje të niveleve të korrupsionit, të niveleve të abuzimit të rëndë shtetëror, të nivelit lartë të shpërdorimit detyrës dhe pasaj që ajo që është dhe pjesa tjetër, kriminalizimit si në asnjë vend tjetër dhe si asnjëherë tjetër në Shqipëri të jetës politike dhe administratës publike. Okay. Dhe besoj se këto janë fatkeqësi që i kanë rënë këti vendin kokë brenda 3 viteve me rilindistët. E pas keni shumë të letë zgjedhjet e 2017-s. Prezantoj jo, tre kolegë sepse kemi krimin në fushën e lojës, duhet shmangim akademiku Apollon Baçëm i mbrojmë së herët dhe koleget Ermina Saushulli i mbrojmë së herët dhe Merita Aklaj, gazetare BC News, i mbrojmë së herët. Mirësevgjetëm. Profesor, si njohës shumë i mirë, jo vetëm i politikë, por sidomos e Partisë Demokratike në këto 26 vjet, do desha një analizë të shkurtër si po funksionon Partia Demokratike për ju. Nuk e di, unë pas atë, do e ta filloj e pak në drilëse, pas atë maratona e swingut, ishë një Shqipni shumë interesante me ato vajzët që tëftenin ato dhe që gjithë dhe ishën shumë të sinqerta, i ndërtonin fjalit mjaftë bukur, kishë një qëllim, një loj modus vivendit, dhe thejmë, rastësia, e solle që unë shohë fotografit e në nëstime, dje i kam parë, të këtu në viteve 30, të thëtë kjo është një Shqipëri e cila ka një të kaluar, ka dhe një të sot, me ka njërës si kërkojnë interesantën të bukërën. Nga nga tjetët, dëgjova të sekretarën e shtetit Anglisë, i cili, o thëtë, aju sekretari juridik, që thëtë të gjë që 10% e personëve të arrestuar në burqet anglese janë shqiptarë, me gjithë se Shqipënia është 0.5% e gjithë popullësisë të këty në vendeve të tjera të lindjes. Dhe do thëtë është kjo pasaport me cilën neve në një bota, për fatë keqë fillojmë dhe kryojmë të dualitetit. Më përkushimi ne, jemi këta djemë të vajzët e maratonës swingut, apo jemi këta të burgjeve të Anglisë. Do thëtë janë bërë emër të këty në kriminelve, janë bërë shumë të njohër. Nuk më hamande që kanë filluar me sot, që gjithë janë të një moshe 20, 30, ja 20 vjeqë që venë, edhe janë produktet të asaj që qohë demokracia, se unë do të qohë e më drejt post-komunizmit, dhe. Neve jemi akoma shumë keqë, bile do thëje këtë që shumë nga parimet e kohës komunise sot kanë humbur në të keqën e tynë, edhe ne me të vërtet, paraqitemi me një pasaport keqë, dërisa anglesve, i o thonë, mësë dilni nga bëje, së në bëje, do vinë shqiptarën e më bërë si lugati, si polici, kuptonë. Jo, Partia Demokratike, që a lidhje ka me këta, profesor? Më në mendoj që dy partitë janë vazhdimi njëra tjetës, do thotë, nuk e si shkuput që dyë nga njëra tjetë. Me gjithë se i kam miqë që tërë, kam që në pjesë aty, unë do shikoj e pak një loj siamizmi në këte mes, dhe thëtë ndoshta këtu kemi të bëjmë me një gjë, që kote fundë kemi një përkeqësim galopant të kësaj të kriminalitetit, po nuk është kriminalitetit, ky sullazi nuk lindi, nuk u importua nga dje dhe dolje, dhe thëtë ka një loj vazhdimësie që ka filluar dikur, ka vazhduar më te, diku më pak, diku më shumë, dhe që dy palet unë i shikoj dhe thëtë në këte mes të përzime. Nuk inspiron mentaliteti dhe shikot, ne ngelemi ne ngelemi akoma në këtë gjë në të keqen më të vogël, do thotë prap e këtë herë ne kemi dy parti, nuk kemi një sumis partisë. Edhe nga këto dy parti do thotë duhet parë cila se keqen më e vogël. Në fakt janë tre aktualisht që dominojnë skenën, në fakt janë tre them. Shikot, e tre si është parti do thotë të themi një sikë spekulative. Do të thotë gjithë luan gjunë e qeveri më spekulative. Luan gjunë e kandarit, luan gjunë e kandarit, po faktikisht e pjelle PS-s, merën një do thotë si një parti të majtë. Do thotë ajo qënje në PD nuk i solli në një të mirë të madhe PD-s në atë kohë.
PS-s, ndoshta po i sjell më tepër në këtë herë. Unë do thoya këtë gjë që padyshim në krahasim me njëra tjetrën, është shumë më mirë edhe mënyra se e ka ndërtuar Partia Demokratike fushatën në këto tjerë dhe s'më lëndore, kapet me gjëra pak më reale dhe këto gjëra nuk ja njoh Partisë Demokratike, këto që tullet ministri Brëndshëm pi kafe me kriminalet e një parlament të mbushet me kriminal, do thotë kjo është tamam e momenti i fundit për mua, që si o thënë malësorët, aju zullumi putët, litarik putët të e të holë, zullumi të e të rashë. Ne kemi bëjmë, do thëtë, me një moment të këtilë që, me të vërtet, do thëtë, nuk vjetë me, nuk shko, do të më këshu. Në këto momente, por të ropo, e vetë me parti që mundi kunder vjetë, saj është Partia Demokratike, me gjithë ato edhe rezervët e mija pa numërta që kam desaj. E mira, për ju, si është Partia Demokratike, si funksionon, kemi djem dhe vajzat të rinj të diplomuar në perëndim që kanë një nivel arsimor shumë herë më të lartë, duhet të thënë, se 10 apo 20 vjet më përpara, dhe janë në postë drejtuese të strukturave të Partisë Demokratike. Madje edhe të tre përfaqësues të Partisë Demokratike që kemi në studio, janë një brez komplet tjetër dhe me detyra dhe me synime krejt ndryshe nga ata pararësit. Unë në fakt nuk dua të hy një analize për strukturat e një strukture politike. Sepse ajo fillon nga ata vetë, ajo fillon nga sa demokratike është kjo parti në mënyrën se si organizohet, dhe pastaj në mënyrën se si i shërben publikut, që është detyra saj kryesore normalisht. Unë dua ta ngre këtë çështje në një tjetër pikpamje, në pikpamjen duke e vënë veten si një pjesë të publikut, si një pjesë të popullit që voton dhe që ndjek ditë pas dite dhe që e varë jetën dhe shpresën e tij nga politika. Atë për mas ka marrë së politika në Shqipëri. Por problemi shumë i madh është që ky publik e ka humbur besimin jo thjesht tek qeveria aktuale, por e ka humbur besimin tek politika. Dua të them që të rinë që kam përbalë, për cilët kam shumë respekt, duhet kënë sot një vizion tjetër. Atë se si do t'i shërbejnë publikut. Qasjen e parë me publikun, duke filluar që nga daljet në publik, që nga foltorja e parlamentit, që nga studio televizive, të cilat për mendimin tim për këta duhet jenë një përgjegjësi e madhe, jo një vazhdim i batutave të tavolinës, them unë, duke pasur përgjegjësinë e përditshme të daljes në publik. Jo, ti po flet. E kupton, do me thënë, nuk dua të... Jo, e fa drejt, in my opinion, thë. Po, nuk dua të bëj krahasimin, se çfarë sjellin, çfarë bëjnë të vjetrit në një forcë politike dhe çfarë do sjellin të rinjt. Pa diskutim, ta shikosh në aspektin e përgjithshëm pa u ndalur në emra, unë do të thoja që sa të rëndësishëm janë të vjetrit në një forcë politike, ashtu si në çdo strukturë që funksionon, aq janë edhe të rinjt. Të vjetrit kanë përvojën, kanë kontributet, që nuk mundesh kur për asnjë arsye të jetësh poshtë, ndërsa të rinjt janë një frymë, një energji e re, që duke bashkëpunuar mirë me njëri tjetrin, kanë përshtypjen do kenë rezultate. Ti inspiron Partia Demokratike, Mira? Jo. Ja, u thetë të vërtetë në sy, tre përfaqësuese. Gjermanët kanë një fjalë. Jo, unë dua të kem besim. Jo, jajnë. Unë dua të kem besim, jam e prirur të kem besim. Pse nuk të inspiron? Po, përsa... Tani, kemi, ja mund disa arsye, kemi një kryetar të Partisë Demokratike... Jo, ti them vetë arsye, të kemi inspiron. Jo, arsye të pozitive, them. Që s'ka lidhje me sistemin komunist. Unë kam përgatit dhe insert dhe do të ndjekim pak vonë. Është kandidat për kryeministër i diplomuar në Perëndim. I fundit kryeministër ka qenë Ibrahim Biçaku, i diplomuar në Vjenë, ka qenë kryeministër në vitin 1944. Gjithë drejtuesit e strukturave të Partisë Demokratike janë pothuajse të brezit të tij. Është 30 vjet më i vogël se kryetari Berisha. Janë cilësi të leadershipit, të diplomuar në universitetet më të mira të Evropës, madje edhe në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Tani, a përbëjnë këta një politikë ndryshe atë që ju thatë që nuk përbëjnë një politikë ndryshe, po pse? Shiko, një politikë ndryshe, unë nuk quaj këtë të universiteteve dhe diplomave jashtë. Sa mirë ta hiri në Itali, kam baru, ha? Më gjënë, se mora këta. Unë nuk e shohë këshu.
Do më thënë, këtu duhet parë kush është problemi, duhet parë thelbi. Ani këtë e the si drejtoresha, si drejtoresha e tatimeve këtë, kush është problemi? Jo, jo, s'ka lidhje fare. Nuk do të ngjaj fare as në aftësi, as në komunikim. Po shprehen, shprehen e the, shprehen. Jo, kush është problemi këtu? Më fal pak po s'bër fjalë ndaluar kë. S'bër fjalë ndaluar. Kjo është më fjalë ndaluar realisht. Ka autorizim. Po. Ka autorësi. E ka jo, e ka jo ekskluzivitetin. Po, un mendoj këtë. Them, kur them nuk më inspiron, dua të them që kam besim. Nuk më inspiron në kuptimin që un dua të shoh, megjithëse nuk mundesh t'ia kërkosh një parti të djathtë, të jetë forcë e të dobëtëve, por un dua që politika në përgjithësi ta shoh si forcë të dobëtëve, jo si forcë të fortëve. Dhe për sa kohë të dobëtit dhe të pamundurit janë shtuar në këtë vend, për fat politikës në përgjithësi, un dua që të shoh një forcë që të më inspiroj duke më thënë do zgjidhim problemet me ushqyerjen të varfrit. Do zgjidhim problemet e të papunëve me meritokraci. Mira, më fal. Jo më larg se 4 ditë më parë, zoti Basha në turet e tij që po vijon, ka lançuar projektin e tij për shtresat në nevojë. Jo, absolutisht. Që për fat të keq, sikur ndërthat ju, ne jemi një forcë e djathtë, por që në këto vite në Shqipëri, për arsye të pangopsis që ka shfaqur gjithnjë e majta, që në fakt ka një shprehje të madhe të Indro Montanelit që thotë të majtët i dashurojnë kaj shumë të varfrit sa sa erdhin në pushtet i shtojnë pafundësisht, atëherë ne jemi detyruar të bëjmë edhe politika jashtë profilit tonë të Partisë Demokratike si djathtë, në dobi të shtresave në nevojë. Pikërisht, është momenti që njerëzit nuk shikojnë sot çdo thotë djallë, çdo thotë majt, por sot kanë nevojë për një forcë që të rimë këmb. Atëherë, që të ushqejë të varfrit ideologjike do të mbeten, ne nuk mund ta ndajmë këtë. Por që sigurisht kemi patur, unë besoj që edhe në 8 vjeçarin që qeverisëm, sepse periudha e parë 92-96 nuk mund flitet për qeverise, flasim për një dalje nga një situatë emergjencash jo kombëtare, po përtej, do më thënë këti nocioni, të paktën nga 2005 dhe në 2013, besoj që kemi ditur të ndërthurim, në gjykimin tim gjithmonë edhe të forcës që më përfajsoj, kemi ditur të ndërthurim thelbin e një filozofie të djathtë, me veçantit që paraqet Shqipëria dhe në shmangin e varfrisë e cila ka qenë një problematike trashëguar nga një sistem jashtëzakonisht i ashpër dhe i egër. Kemi qenë vendi më i varfër, jo në Europë, po besoj edhe në shumë rajone tjera, kursa po dolëm nga komunizmi. Dhe detyrimisht, kemi qenë të detyruar të ndërthurim dhe besoj që kemi patur një lloj harmonizimi, edhe pse është jashtë natyrës dhe filozofisë i forcës. Pa diskutim, është shumë e rëndësishme në fakt, është shumë e rëndësishme e ardhmja. Edhe në rast. Ka kjo pikë që flasim sot. Absolutisht. Unë do dëshiroja, më falni se mora pak fjalën jashtë radhës. Do të thoshë edhe pak, do të kisha bën gjithë. Doja dy momente të veçoja. E para është që për arsye nga më të ndryshme, po qeshim, për arsye nga më të ndryshme, do të ishte më së nevojshme, unë do të merja këtë që sa po tha Mira si një vërejtje në raport me Partinë Demokratike për të amplifikuar më shumë procesin e saj të njohjes me programin e vetë elektoral, pra duhet të japi më shumë rëndësi kësaj pjese, por ka dhe një moment tjetër i cili është jashtëzakonisht kritik dhe delikat, që do të avjojmë të trajtojmë besojmë më gjerësish më pas, për duhet të them në këtë moment, po? Si një tem diskutimi, ka një qasje jashtëzakonisht kujdesme nga anë e kësaj qeverie për të krijuar mosbesimin e opozitës se rezultat i zullumeve të saj pa fund. Dhe shumë media, apo analist pranë saj, apo dhe elementët tjerë, vjetni kanë tentuar të minimizojnë pozicionin dhe rolin që po luan në këtë moment Partia Demokratike, me shpresën besoj utopike se kjo do ta bën do t'i bënte njerëzit që të mos besonin KPD-ja dhe të vijonin të mbeteshin pranë saj. Më duket se do thotë në rast se nisim me këtë mënyrë që juve jeni një parti ideale, do thotë që nuk keni. Jo, ju lutem tash. Zonja këtu bëri do thotë vetëm një vërejtje fare të lehtë. Po unë sapo e pranova, atë që tha. Pranova gabimin ton. Pra nuk jam i dalë, që ne nuk po dim ende të shkojmë edhe tek mira e cilat të njoftë të program që ne kemi bërë publik. Pra kjo është një autokritik besoj. E dyta nuk fola për perfekcion, sepse do të ishte e pamatur, jo nga ana ime, po nga kujdo. Unë thashë që ne jemi përpjekur, sa e kemi arritur këtë e gjykon votuesi,
sa do ta arim, sërish të do të gjykoj votuesi. Por nuk mund të them për gjërat të cilat ne i bëjmë, nuk mund ta kaloj dot në heshtje. Sa mirë i bëjmë, hajt ulemi dhe ta diskutojmë. Okay. Ja, Merita na ndjek këtë ditë për shkak. Merita, si njohse shumë e mirë e Partisë Demokratike, nga të gjithë gazetarët, domethënë shumë pak janë që un do kisha për të ftuar në emision dhe më rezulton që ti je nga njohset më të mirë të Partisë Demokratike. Domthonë ke. Po pikemi tani. Jo, jo, kjo është e vërtet. Dhe në për ato korridore të ambjente Partisë Demokratike si që rriti rallë rrinë gazetarë. Qëfar ndodhë në Partisë Demokratike? Si për organizot? Në pikë vështrimi të nësi është Partisë Demokratike? Ka qenë, Merida, ka qenë që dofët në fillim ka punuar të ikonë, kam qenë nënë si... Kam pas drejtorin e parë, të gazeta Dita. Të Dita, po pra. Dhe qatë herë ka pas me Partisë Demokratike, që dofët duhet shkondo dhe... Tani, ka qenë një qikë demokrate, kjo ishë mbulot e Partisë Demokratike, apo ishte... Ti eshte demokrate, apo ti eshte partijë? E për dhe se ka fjerë, të mëshë e për dhe, jo demokrate... Nuk e zgjodha vetë, më ngarkua në mëndeti. Pa, dhe pak. Do këtë pas arsuj që ta kanë ngarkuar. Okej, si po funksionon? Në fakt, edhe nisu nga diskutimi që po zhvillot, është shumë e vërtet ajo që tha Zoti Kadilli, që Partia Demokratike ka funksionuar në nivelin e denoncimeve, nisur edhe nga fluksi i ngjarjeve dhe zhvillimeve. Nëse më përpara mund të merrte muaj debat politik një çështje, tashmë kemi 2-3 çështje brenda javës që ngrihen, ngrihet një tjetër, ikën një tjetër, domethënë dhe bën si Facebooku, domethënë pam me po, megjithatë tek pjesa e organizimit kam përshtypjen që Partia Demokratike nuk është akoma tek kjo pjesa për të fituar besimin e qytetarëve. Struktura të imagjino. Sepse gabimi Partisë Demokratike në gjykimin tim është që nisi një analizë në nëntor, fillim dhjetor dhe nuk e mbylli. E ndërpreu nga ajo që e quajti një stim protestash që ishin tre të tilla dhe në janar do arrestonte populli do arrestonte korrupsionin, por shumë ngjarje ndodhën. Çështja e debatit për dekriminalizimin, reforma në drejtësi, çështja e byros kombëtare të hetimit dhe kanalizuan të gjithë debatin në parlament dhe jo në rrugë të popullit apo të strukturat apo të baza. Analiza u ndërprer dhe është rimar tani që je vetëm 10 muaj para zgjedhjeve. Kjo mund të krijojë pastaj pak nesit në bazë, qoftë me zgjedhjet që bëhen në gjysmën e strukturave, në gjysmën e degëve, shtuar dhe degë të reja që do zhvillohen, dhe si do mund të funksionoj Partia Demokratike me gjithë këto, dhe më të pak najsimu që mund të kryo në degë të tyre. Më mirë se aty nuk mund të japi përgjigje, ja të lutëm, se do vazhdojmë dhe me ju. Kemi dy Parti Demokratike? Ajo Pesha e Rëndë e Berishës në njëra anë dhe Partia Demokratike Zyrtare nga në tjetër? Nuk besoj se kemi dy Parti Demokratike. Kjo është... kam përshtypjen puna e Partisë Demokratike nëse janë dy apo një. Me gjitha të roli i Zotit Berisha, i si ju thoni... Nuk është vija zyrtare kjo që themu. Ashtu ka thënë dhe kam përshtypjen si është përmbajtur, ju ka dhënë urdhër në mbledhje grupi që të pak të në debatin e fundit për armatosin e kam unë për siper, ma unë për siper, mosar jo urdhër, urdhër në thojnëza. Po e the ti ka një aty. Është që është personale dhe media ka folë. Është një nisme e ti personale dhe cilën do të ambroj vetë publikisht. Dhe kam përshtypjen edhe nga artikulimet e kryetarit, pavarësisht në mbështetjes në artikulime, nuk është linja zyrtare Partisë Demokratike. Atëre kemi dy Parti Demokratike? Ndryshimi i ligjit për armatimin në mënyrë që njerëzit kusht dëshiroj të mund të mbaj armë në shtëpi për të mbrojtur pronën e ti. Të paktën këtë linjë ka argumentuar Zoti Berisha. Edhe ti do dohet merë një armë në shtëpi për të mbrojtur? Unë nuk kam arsye që të kem një armë në shtëpi për të mbrojtur, por në momentin që mund kem nevoj për të mbrojtur. Do më rëshë një armë në shtëpi? Sigurin do të asigurosh. Eksplicitet. Ja këti të fundet në... Opozita e Partisë Demokratike, nga Roland Qafoku. 3 vjet nga kalimi në opozit dhe 1 vit për para zgjedhjeve parlamentare, Partia Demokratike ndodhet në një moment historik. Së pari, i duhet i përgjigjet pyetjes, nëse në këto 3 vjet ka bërë atë që duhet të bënte si partia më e madhe opozitare, dhe njëkohësisht duhet i përgjigjet pyetjes tjetër, se në 12 muajt që vijnë, a do të kthehen në shkeljen e fundit të gazit për të arritur një fitore në këto zgjedhje? Kanë rrjedhur shumë ujëra në këto 3 vjet në Partinë Demokratike. Jo thjesht se kemi një leadership të ri, jo thjesht se në timonin e partisë duart janë të Lulzim Bashës dhe jo të liderit historik të saj, Sali Berisha, dhe jo vetëm se gjithçka është drejtuar nga një leadership i ri me dije me vajza të reja që janë diplomuar në Perëndim. Në realitet,
askush më mirë se Lulzim Basha nuk do ta kishte drejtuar Partinë Demokratike lënë nga Sali Berisha me dorëheqjen e tij. Basha kishte dhe katagrin e përfaqësimit të brezit të ri dhe duke qenë 30 vjet më i vogël në moshë se Sali Berisha, ai u bë lideri i parë politik i rëndësishëm në Shqipëri me asnjë lidhje personale dhe familjare me sistemin komunist. Duke i shtuar kësaj edhe faktin se ai u bë lider i parë në Shqipëri, kandidat për kryeministër i diplomuar në Perëndim. I fundit kryeministër me diplomë perëndimore në historinë e Shqipërisë ishte Ibrahim Diçaku, i diplomuar në Vjenë, që ushtroi detyrën e shefit të qeverisë në vitin 1944. Basha ka qenë i avantazhuar me moshën e re dhe diplomimin në Holandë, duke afruar rreth vetes së tij djemtë dhe vajza të moshës së tij dhe të diplomuar në Perëndim dhe Shtetet e Bashkuara. Por a ka arritur ky brez i ri të bëjë një politikë ndryshe? Të resi vetë mosha e tyre, na duhet të themi se në galerinë e personazheve të rinj janë spikatur shumë në aspektin pozitiv, por duhet të themi gjithashtu se janë spikatur po aq shumë edhe në aspektin negativ. Basha ka kuptuar këtë dhe ndoshta kjo është arsyeja që her pas here në aksionet politike ka bërë alternime mes të vjetërve dhe të rinjve. Nuk kishte si të ndodhte ndryshe kur në Partinë Demokratike ka shumë të rinj që ngjajnë si të vjetër dhe ka shumë të vjetër që ngjajnë dhe veprojnë si të rinj. Mbetur në këtë kontekst, 12 muaj që do të vinë do të jenë prova e madhe për të gjithë brezat që përbojnë Partinë Demokratike, edhe të vjetrit, edhe të rinjt. Si të tillë, Basha u ka dhënë mundësinë. Gjithçka tashmë duket të dorën e tyre. Të presim. Faleminderit, zotë Gadilli. Ne gazetarët ishte një moment që thamë që kjo është Partia Demokratike e Lulzim Bashës. Pse? Sepse gjitha struktura ishin të orientuara nga ide e tij e qartë se kush do të i drejtonte seksionet, departamentet, edhe pjesa e koordinatorve. Dhe mbas 3 viteve që përfundoi e gjithë kjo dhe ne kemi një strukturë të qartë tashmë, a e kanë justifikuar këtë besim që u dha kryetari gjithë kjo masë e madhe drejtuesish? Se departamente ka pa fund aty, seksione ka pa fund. Të dëgonisur nga inserti juaj, më vjen mirë sepse pak nga pak po zë vend një opinion që unë e kam që nga fillimi dhe që në përgjithësi ndahet nga njerëzit që janë më të vëmendshëm ndaj politikës. Basha është lideri i parë post-tranzicion në Shqipëri, që jep fund e ndan ujrat. Dhe është element, vjen mirë, sinqerisht, sepse shumë njerëz nuk duan ta kuptojnë. Jo, kjo është. Shumë njerëz duan ta shohin si një inerci të politikës që vazhdon e tranzicionit dhe shumë tjerë të pamësuar me një sjellje politike ndryshe kërkojnë edhe njëherë të kthehen ta tërheqin mbrapsht ke modeli i tranzicionit, që është modeli i konfliktualitetit i mbartur sepse ne vim nga lufta e klasave, lufta dytë botërore, dhe ishte inerci normale që kultura politike shqiptare ishte konfliktuale. Dhe çdo lider brenda kësaj, Rama i kishte shanset deri në 2009 i tentoi me përtejt majtës e djathës me i sjellje i çikë, ndryshe pasaj e humbi ekuilibrin e tij mbas zgjedhjeve të 2009-s dhe hyri në radikalitet politik ekstrem. Dhe sot gjithë ditën mban fjalime duke shar opozitën. Në ndërkohë që një kryeministër nuk ka pse aty të tepër me atë fitore që ka ardhur, Rama nuk ka pas nevojë ta bënte këtë gjë. Po të ishte një njerëz normal në sjelljen e një politike normale. Basha është lideri jo i konfliktualitetit, është i lojalitetit me sistemin. Dhe ai ka lançuar që në kuvendin e Partisë Demokratike në shtator të vitit 2014, shumë qartë tezat e tij për atë që e quajti demokracia e re, që është lojaliteti me sistemin, por kjo do të thotë që opozita dobët. Ndarja e politikës nga pushteti, pra qeverisës për nga lojrat e pushtetit, ndarja e sistemeve dhe mbajtja e një shoqërie tërësisht të re demokratike. E ka dhënë me prova brenda Partisë Demokratike. U përmend që parë më duket nga Mira, sa demokratike është një parti. Basha ka futur dhe ngulitur tashmë modelin e garës në parti. Të gjithë kryetarët e degëve, kujt u mbush mendja të kandidonte në përdeg, nuk u pengua, nuk u seleksionua, po u lejua, vetëm me përjashtimet kur ishte kriteri që mos kishte të shkuar kriminale, dhe kriteri ishte që të mos kishte qenë drejtuesi aktual. Funksionoi kjo? Funksionoi. Dha frute? Patjetër që dha frute. Natyrisht. Dha frutet. Dha demokracinë. Atë ishin të zotët dhe të gatshëm demokratët të zgjidhin në rrethin X. Po, në 2015 humbët me sukses. Në 2015 ne kemi rikuperuar në mënyrë të jashtëzakonshme vot. Dhe po të them, kemi rikuperime të tilla, të lutem. Shumë e madhe ajo. Jo, nuk është shumë e madhe, të lutem. Mos nisemi nga shifrat që e bashkive. 500 me 1 milion. 1 minutë. Jo, nuk është 500 me 1 milion. Vota reale, zgjidhet, të lutem.
Vota reale, që shpreh eksaktësisht se ku do populli ta çojë pushtetin, është vota për kryetarët e bashkive. Nuk është vota kandidatë për kryetar. Nuk është vota për këshilltar. Këtë e kemi ditur gjithmonë dhe kjo ka treguar se ku është trendi pushtetit. Po ja, dhe vota bashkive, për kryetar bashkie nuk është, të lutem për të akord. Po nuk është, fushata, të lutem të mërë. Po, fushata pati 500, si bosh të referendumin popullor. Të lutem. Thirrje për vota edhe partive. Referendumi nuk e fituam, dakord. Okej. Okay. Referendumi nuk e fituam, po nuk është 1.500.000. Është 840 me 670. Ka një rikuperim me 2/3 e diferencës së 2013-s. Vetëm 2 vjet. Vetëm 2 vjet. Kur akoma njerëzit kur e dëgjonin denoncimin ton që përmendëm me shumë drejt për çezin, nuk ne vërshëllyen në 2014, në fillim 2014-s. Edhe gjatë 2014-s i tham doli po ai njerëz që del sot dhe i thot. Atëherë nuk e dëgjonin. E merrnin për marrëzi. Sot e kuptojnë gjithë se çfarë ka ndodhur në aferën e çezit. Dhe gjithë janë prirur, veshin e kanë më të hapur për të dëgjuar denoncimin e Partisë Demokratike. Kur kemi bërë denoncime për inkriminime, kanë thënë çfarë është kjo, çfarë është kjo. Kryeministri Talli thoshte kjo opozitë që rin në bojkot, pra nuk vjen në parlament, nuk e di çfarë kërkon. Dhe është tallur deri në mes të dhjetorit 2014. Dhe u detyrua 2 javë më brapa të nënshkruante një marrëveshje për dekriminalizimin, që e troqi zbardhë një vit e ca më brapa. Por njerëzit e kuptuan se pan një deputet që qëllon majtas djathas brenda në komisariat dhe fiken kamerat aty në komisariat. Pan një deputet tjetër që thot, po të rriqen vetë se e kuptova që jam me probleme. Kam parë një deputet tjetër që paska bërë një vrasje diku dhe sot është në procesin në shkallët e procesit gjyqësor në Belgjikë mos gaboj. Pra kanë parë disa deputet tillë. Kanë parë një që kryeministri megjithse i ka të gjitha të dhëna del dhe thot e ka emrin dhe Ervis dhe Elvis sipas rastit. Dhe përqafon hajde kriminali im. Në këton çfarë kanë parë shqiptarët? Po në fillim nuk e dinin këtë. Deri në 2014 e merrin me dyshim. Në 2015 një pjesë e njerëzve u ndërgjegjësuan. Sot e di çdo shqiptar. E di çdo shqiptar cilët janë personat që kanë dhënë pushtet te Tiranës. Cilët janë ata persona që përmbysën bastionet PD si kavaja? A mjafton kjo zoti këtë? Të lutem, nuk absolutisht nuk mjafton. Por un po them që në 2015-ën kemi pasur një rikuperim të lavdërueshëm. Kemi pasur zona që ti njeh shumë mirë i dashur, si Berati, që kemi humbur pak vota dhe është rezultati më i mirë në 25 vjet, si Gjiro Kastra, si Saranda, Përmeti fituar, po Gradeci fituar, Mallakastra fituar, ka një reagim shumë të madh për Partinë Demokratike. Keni thashëm keni humbur me sukses. Në rang kombëtar, me një salamandër elektorale, normal që ndodh ky numër rezultati. Dhe me një pushtet i gjithë i vënë në dispozicion të fitimit të zgjedhjeve. Po un po t'jap një gjë. Ka kaluar pushteti ashtu është vënë, edhe kur ishit ju. Jo, në këtë ekstrem tani, lutem. Po ja, abuzime mund të ketë pas gjithmonë, po jo në këtë ekstrem. Në këtë ekstrem jo. Shehet e barazimit duke janë gjithë në zgjidhje. Në votime në ujë vajgurore, ku ti e di që është një territor tërësisht majtas. Votime të dedikuara me shenjë, të ndara mas familjes. Familja Qafoku 5 vota i dua kryqet tunë të majt. Dhe vinte ai shifte i lexonte, i kanë dhënë këta. Duke se ishin në Paran ose kërcënuar, po nuk i pash 5 vota në qendrën e votimit se është thjesht. 7 shenjat i kontrollon gjithë qendrën e votimit. Kam një pyetje të tillë zoti Gadilli, për shkak të postit që mbani, postit politik që keni me burimet njerëzore. Burimet njerëzore të atyre që drejtojnë departamentet, drejtojnë strukturat e Partisë Demokratike. Si shikon vetë, sepse nesër do jeni në pushtet dhe këta do drejtojnë. Është shumë e thjeshtë, është shumë e thjeshtë. Si? Don dy janë, po themi fushat më autoritare në qeverisje. Ligjet dhe ekonomia. Unë mund ta bëj që nuk kanë ush produkti burimeve njerëzore, por me që merrem me këtë fushë, listën e ekonomistëve në Partinë Demokratike dhe më gjej një, jo dy, nga krau tjetër. Se mos janë diplomuar në një universitet çuditshëm atë. Nuk ka financiar më të mirë se formima në treg. Dakor? Nuk po flas. Më gjej një, më gjej një nga këto, po më gjej edhe bankë televizive. Anglisht ka marruar, Benameta e anglisht ka marruar shtetin tani. Benameta anglisht ka marruar. I hyn mund bëj raketa me mendjen e tij, domethënë të Trumpës. Po ekonomist nuk bëhet dot. Fjalë mund të lexoj. Tani mund të vazhdojmë me juristët, më fal, të lutem. Jo, jo. Që përveç Fatmir Xhafës, përveç Fatmir Xhafës, që ka një histori, më gjej juristin tjetër atje. Ndërkohë ne kemi Halimi, Alibej, Ivi, tjerë tjerë, Zgjedhëri. Për juristët, pra, juristët që ka PD-ja dhe juristët që ka PS-ja. Ekonomistët që ka PD-ja. Apo për jo, jo, jo. Burimet tona njerëzore. Burimet tona njerëzore. Më thuaj kush merret me mjedisin ke PS-ja? Dhe kush merret ke PD-ja? Kauzat që kanë bërë. Kush merret me artin ke PS-ja dhe kush merret ke PD-ja? Shi njerëzit. Ka pas një avantazh të madh PD-ja. Gjithmonë elitën e vet politike ka pas shumë më të mirë se Partia Socialiste. Partia Socialiste ka pas atë fashën e mesme të administratorëve
të vjetër. E ka pas... Se në dakord, unë se në... Meri krasoj një histori. Në 92-96, Partia Socialiste ka pasur nivelin... Po pse në 92-96, kryesia Partia Demokratike si ishte? Më lartë ishte, politikisht, unë s'më duhet t'eshte... S'më duhet t'eshte... Më lartë se sot a keni, apo me të skuptim? Krasimet relative, 92-96, dy kryesit. Krasoj tani. Kualitetin politik dhe intelektual natyrisht shumë të lartë ka pas. Avantazhi Partisë Socialiste. Jo, po tani më atëherë. Tani më atëherë, sot njerëzit dinë shumë më tepër politikë. E ke njohur edhe në atë kohë. Po, po, e kam njohur. E ke njohur shumë mirë. Sot kualiteti është shumë i ri, po e ke njohur shumë mirë. Sot kualiteti politik është shumë më i lartë. Edi si është ky krahasimi që më the? Si njerëz që krahasojn Pelen që luante futboll me Messin. Sot ato që bënte Pelea dikur i bëjnë 300-400 futbollistë. Po atëherë Pelea kishte një diferencë. Ky është krahasimi që më kërkon të bëj. Pelem po thua me Aleksandër Meksi. Po patjetër, patjetër. Edhe Meksi sot është politikan më i mirë se ç'ishte atëherë, në mënyrë absolute. Pavarësisht se do të merret në jetën e tij. Se prisja që të thoshe ndryshe në fakt. Po unë do thoj këtë tre pyetje kisë, do thotë cili është qëndrimi i partisë tuaj? Një ndaj votimit elektronik, më duket se jeni për votimin elektronik, një. E dyta për emigracionin, që të votoj emigracionin, tarë vëndet e botës voton. Neve, më thënë drejtën, do të një pjesë mirë, për gjithë se kemi bjetuar edhe nga legët e atyre, dhe treta, listat që caktohen nga kryetari partisë. A duhet të jenë prapë si ka qënë, apo duhet vazhdoj ky sistem? Pyeti. Po, dhe për të treja shumë shkurt. Sa i përket votimit elektronik, ne tentuam edhe në zgjedhjet e vitit 2013, me marrëveshje dhe me Partinë Socialiste, sepse kodi elektoral të paktën nga 2001 bëhet më e mirë kuptimin e dy palëve. Për pamundësi teknike nuk u vënë zbatim. Do vinë zbatim në thier, edhe votimi dhe numërimi, edhe në thier dhe në Tiranë. Ngjelet për po i njëjtë gjë. Është jemi në të njëjtin nivel, kam frikë se teknikisht do jetë e vështirë për të bërë. Do të them një nga vështirësitë është që fleta jonë e votimit në kishte 60 e kusur parti. Dhe skanimi i saj teknikisht dhe Indra, një nga agjensitë që i ka bërë këto gjëra në të gjithë botën, falimentoj përballë shtesës së listës së partive për të votuar. Kjo ka qenë në rast që mund të pyesni, mund ta verifikoni. Mund zgjidhet kjo duke vënë limit? Padyshim të zgjidhë. Dëshira është, ne kemi interes, ne kemi interes. Si opozitë edhe më tepër. PS-ja është kundër apo nuk është shprehur kundër, por elementet teknike e përcaktojnë deri diku vendimin që do merret. Dhe kaq vonë sapo shkon, do jetë vështirë të realizohet. Unë jam interesuar që të jetë. Dhe partia e ka kërkuar. Votimi elektronik. Votimi elektronik. E dyta. Atëre, pse e kërkuat me kaq vonës? Jo, e kemi kërkuar nga fillimi. Po koti, komisioni i zgjedhjeve akoma s'ka filluar të funksionojë. E dyta, për votimin e emigrantëve, i pari që mbaj mendun që ka lançuar që në vitin 2005 ka qenë zoti Berisha. Ka thënë, ne kërkojmë që të votojnë gjithë emigrantët. Mirë, diskutim që ka dhe ne jemi pro në mënyrë absolute. Problemi përsëri ngelet parimisht jemi të gjithë pro, ajta zbotojmë teknikisht. Ku janë, çfarë adresash kanë, a kanë ndjetë emra, a mund të realizohet teknikisht për të votuar. Unë jam i interesuar, siç thënë, me drejtën e Zotit, ata janë, ata kanë aksione më të mëdha se edhe ne që jemi këtu në ekonominë shqiptare, sepse kanë sjellë deri në 1 miliard euro në një vit. Zoti Gadil e kemi provoj, Vatra kishte deputet në kuvend, ne kemi provoj. E treta pyetje ka një gjë që nuk ja blet dot votën atij që është emigracion me ofertë më miell, ë? Do të jetë votë shumë më objektive. Më reale. E treta më fal ishte po për pyetja e tretë se më kërkoi. Do thotë kryetarët i caktoi për listat e kandidatëve. Të hapur mbyll. Edhe një herë përsëri ngjelet çështje marrëveshjes politike me palën tjetër. Me fjalë do thotë qendrimi. Ne kemi çfarë? Skau. Qendrimi është do thotë më shumë se përgjigje. Ne mund të them, mos mund të them se si do të bëhet kur nuk e di. Qartë, do thotë ka fajin makina. Një djalë, ai djalë i djalit tim e mora hipa ke ajo ke që kam ajo në spi që është ajo që bëhet vrapimi këto. Urdzua. Në fillim më thaj ke fajin ti, o thaj se ke fajin ti që ngule këmpë, më në fund gele me këtë gjë që ka makina. Opinioni im është që ky sistem që është shumë i mirë ka nevojë vetëm për një korektim. Cili është? Korektimi do duhet që brenda koalicionit pjesëtimet, ky është opinioni im dhe e them publikisht, pjesëtimit bëhet në mënyrë të ndershme siç bëhet midis koalicioneve. Pra jo me numër 1 3 5, sepse ndodhi një parti e vogël me 5000 vota me një deputet, dhe një parti e madhe duhet të çaplohet me 12000 13000 vota për të një deputet. Kjo sultanat. Sultanat do thotë që kryetari i partisë pastaj ka çdo gjë ka përfundim. Unë vazhdoj të ri. Kjo sjell minimin e demokracisë. Unë vazhdoj të ri asaj. Unë them që është një sistem që ka funksionuar shumë mirë në gjithë botën. Absolutisht ka funksionuar më keq nuk ka gjë. Po? Vazhdoj të ri.
asaj që fillova, që unë dua të di një parti politike që aderon të ketë pushtet, ose të riket pushtet, çfarë do bëjë të kthej njerëzve besimin? Do vazhdojnë akoma me këtë që dalin në publik dhe thonë do ndërtojmë këtu një urë me gjithë se skalum? Apo do t'i çojnë buk të varfrit, do çojnë njerëzit në punë si pas meritokracisë, do t'i japin gruas vlerën dhe të drejtën që meriton, do t'i japin fëmive i vëseksin kësaj prioritet maksimal, që të mos vuajnë, që të mos dunohen, që më thërë, nështë mund të jetë një pyetje një milionshe, po unë dua të di, çfarë po bëni për të kthyer njerëzve besimin? Okay. Besimin tek politika. Që nesër kur të merrni votën, mos e merrni për shkak të inatit që kanë sot njerëzit me partinë që ka pushtetin, mos e merrni vetëm për këtë, por për... Ose mos të vinë pushtet mbasi të mbaroj 8 vjet Rama. Jo, Irdhi Rama. Këtë e kam, domethënë, e kam me shumë dashamirësi këtë pyetje që po bëj. Nuk ka vot për opozitën që është vot vetëm për opozitën, se është edhe kundër një qeverie, sepse një qeveri nëse është e mirë nuk bie kur nga pushteti. S'ka arsye që njeriu të votojë opozitën nëse qeveria është e mirë. Po, historikisht shqiptarët këto 25 vjet kanë votuar, në të gjithë botën, një qeveri, më fal, një qeveri nëse është e mirë nuk ka pse të rrezohet. Duke qenë dhe ky të ndoqë. Votimi për opozitën ka gjithmonë elementin kundër, po ka edhe elementin pro. Për elementin kundër, ne nuk kemi çfarë kërkojmë më se na i ka dhënë Edi Rama me pash të gjitha çuditërat që ka bërë vetë. Elementi pro, ai që ngreti që ka të bëjë me besimin, është një, si thua, e thanë arti shumë drejt, është një gjuhë komunikimi, një mjet komunikimi, që është gjuha jonë politike, mjetet tjera komunikimi, që ndoshta ne nuk i kemi gjetur si duhet, po dhe veshi i publikut nuk është ende gati të thith ato propozime shumë të rëndësishme që ka bërë Partia Demokratike. Po të kujtoj vetëm një. Kur Lulzim Basha në 10 vjet deklaroi që do ta bëj TVSH-n 15% në një sallë plot me biznesmen, normalisht unë prisja që biznesmenët të duart trokisnin. Se s'ka biznesmen që ti thua se ta ul nga 20 ta bëj 15 dhe mos gëzohet. Por ende përvoja e mirë apo e keqe, sidomos e mandatit dytë, kërkon më tepër kredenciale për një forcë politike. Premtimi aty është. Ne e kemi thënë, ne kemi rithënë dhe ne na takon ta rithemi derisa njerëzit ta fillojnë ta dëgjojnë. Por është dy anshme, është dy anshme. Ka dhe një gjë. Është strategji, e thash shumë drejt në ardhi, është strategji nga e majta, që po tentohet të thuhet që politika është e keqe. Të gjithë jemi të këqij. Po unë jam edhe çik trendi mundrim pushtet akoma, se bëj stadiume, bëj ku diun çudira. Ka pas një fondacion i duar trokitur shumë nga shqiptarët për mbrojtjen e trashëgimis kulturore. Ku janë ata që nuk flasin sot? Apolloni ka pas miq gjysmën e tyre, mbasi ka qenë vet. Ku janë ata që nuk flasin për prishin e fasadës këtu? I kanë pasur miq sa kur. Kundërshtar. Ku janë ata që nuk shqetësohen më për travertinat e për Gerardo Bosi ose Kudigjon? E detyruan Sali Berishën të shtynte punimet për rrugën e Elbasanit dhe të mblidhte gurët, t'i bënte me numra, që të bëjë edhe një ajo fortesa, që ishte fortese pallatit të mbretërorit të Elbasanit. Iku nga Gardhi. Këtë gjë e kanë vuajtur unë në kohë. Ata janë se nuk ekzistojnë më. Është qartë. Po kush është i keq, po ti ndajmë. Se që kemi të gjithë lloj, nuk kemi të gjithë lloj. Unë dua të di, a do t'ju mjaftojnë 10 muaj që të fitoni besimin e publikut? Jan pak më shumë, unë besoj që vëmendja e shqiptarëve sot është më e lartë se sa një vit më parë dhe do jetë shumë më e lartë në muajt që vijnë. Aq më tepër kur aksioni nga shtatori mbrapa është aksion komunikimi për dialog me shqiptarët për programin ton. Dhe programi ynë ka gjën themeltare, është projekti Lulzim Bashës, modeli i liderit jo konfliktual, liderit post-transicion. Shqiptarët i kanë sytë në ballë, dinë të shikojnë, dhe jam i bindur që do ndërtojnë gjithnjë më tepër projektin e tyre, se votimi është ardhmëri, nuk është vetëm inat me të shkuarën, po është ardhmëri. Dhe njerëzit jam i bindur që do duan një Shqipëri europiane, po ku ka më mirë një Shqipëri europiane sa një lider europian? Në format, në sjellje, në komunikim me të gjitha. Nuk besoj se njëri sot më thotë që Lulzim Basha nuk është tipi europian. Se është Xhiqa Mili. Më lë do të thënë tipi europian. Dhe nuk e them se është lideri sot. Po e ka se. Po ka formatin e tillë. I kishte shanset Rama, nuk e bëri. Kam i pyetur për të bërë. Ndjes ka dhe që ti më more kohën edhe... Kam i pyetur për të bërë. Po e rimarë po. Ju të rindë që jeni në struktura... Unë atë do të thosha mirës për t'i dhënë një përgjigje. Për pyetin që bëri mira për... Për pyetin që bëri mira. A është... Sa të vështire ka Partia Demokratike të rikthej besimin elektoratit dhe të marë votën për të ardhë pushtet?
kjo nuk do të kthejë në qëllimin në vetvete. Në fakt, në Shqipëri ne jemi mësuar që ndodh rotacioni politik. 8 vjet e mban një parti, 8 vjet e mban partia tjetër. Por në kushtet ku sot aktualisht gjendemi, është më shumë se kur e nevojshme që të kemi një rotacion të shpejt politik. Kjo jo qëllim vetvete për Partinë Demokratike. Do thënë ju do prishni rregullin këtë vjeçar. Mira, mira, do ta vendosë Ramsa, se asnjëra palë se ka gëzuar natyrën. Cili është mekanizmi i rikthimit të besimit të elektoratit të Partisë Demokratike? Ka bërë një gjë shumë të mirë lideri aktual i Partisë Demokratike, zoti Lulzim Basha, i cili po jep një alternativë shqiptarëve. Alternativë të cilën ka zgjedhur që t'ua transmetojë në teren, sy në sy, ball për ball. Çu ka bërë Rama? Tjetër gjë, Rama në fushat elektorale, po. Në fushat elektorale me gënjeshtra të pa princip, që rezultuan fluska sapunin në 3 vjetë. Lulzim Basha ka zgjedhur alternativën e shqiptarve, që do të thot, alternativë në sektorin ekonomis, me një buqet fiskale krejtësisht ndryshe, për të incentivuar biznesin, për të nxitur hapjen e vendeve të punës, për të ulur koston e shërbimeve, koston e prodhimeve, nxitjen e eksporteve, nxitjen bujqësore. Se do ta besojmë Bashën. Sepse e ka shumë konkrete. Opozita e Bashës është pozitë alternative konkrete. Zoti Qafoku, të lutem. 1 milion ishin pa punë, ne do të 300 legalizimet falas, shëndetësia falas ishin utopi, ishin utopi që unë në pozicionin e 3 vite më parë kur bëja gazetare, në qeshja më të madhe isha e papolitizuar në atë kohë beso. Qeshja më të madhe se thosha, mirë sikur këtu votohet dhe të vinë në pushtet, sepse shëndetësia falas sot rezulton një flus sapuni. Nuk duhet merrem me tenderat abuzive. Po çfarë do të bëjmë ju? Çfarë do bëni ju shëndetësi? Unë dua të merrem me pjesën e gjithë atyre gjunafçarëve që shkojnë në dyert e QSOT-s apo të çdo spitali tjetër dhe pavarësisht se u mbahet taksa e shëndetësore, e sigurimeve shëndetësore dhe shoqërore mujore, sërish ata detyrohen që të paguajnë nga xhepi i tyre për të vinë në pushtetish dhe marrë shërbime shëndetësore ku në ambulancë partia demokratike nuk gjen dot elementet bazë. Dakor, do dakor, kështu është. Po 8 vjet çfarë bëni? Çfarë bëni juve 8 vjet? Ishin pushtet, e rregulloni ju. Ka qenë bona. Pa hyrë te pjesa e konfliktit. Pa hyrë te pjesa e konfliktit, kemi qenë, jemi, do të jemi sot më shumë se kur. Shqiptarët kanë të nevojshme të ndryshojnë me votë. Kjo është. Të ndryshojnë për një alternativë më të mirë, e cila tashmë i shohim. Bona, ne nuk ndryshojmë se keti qef, Bona. Jo, absolutisht, nuk është se un kam qef. Ne duhet të besojmë. Po ne duhet të ndryshojmë për aq kohë sa na shërritur energjia elektrike, për aq kohë sa në një vit emigrojnë dhe kërkojnë azil, regjistrojnë si azil kërkues në Gjermani rreth 66.000 shqiptar vetëm në një vit. Pse kanë ikur atë? Pse kanë ikur? Se janë të papunë, se nuk munden dot të mbulojnë shpenzimet e tyre mujore. Kanë ikur nga Greqia. Kanë ikur nga Greqia. Ne jemi në një krizë të thellë sociale, në prag të një lufte civile. Bona, mos na tremb me këto, Bona. T'lutem se jo. Më ishte një si thatë rëmbej marë, më tani... Zoti Qafoku, Atë tjetërin që thak me kolegen Koqiu që me 50.000 në bulevard rëzoj Ramën, a man të ludhe, mos të fiksoni me këto. Jo, ju nuk e lipse të rëmbeni, sepse ne kemi një alternativë demokratike. Dhe lezjeni shqiptarë pasaj. Jo, kjo, jemi në prakt luftës civile deklarate fortë, shkjo. Po, në qoftë të se, ty të kanë emigruar 600.000 shqiptarë, 600.000 shqiptarë. Metaforikisht jemi në situatën e sigurtisht e luftë civile. Irak, ajo është e jurë, Siria provon më pak. Zotë që do thoshet? Ja, një sekundë, vetëm për ta plotësuar pak bonën. 200.000 kanë aplikuar si rallë herë, mas 25 vitesh për vizën amerikanë. Më shumë se 200.000 kanë ikur në 3 vjetë në vendet e Europës në azil. Pra janë 400.000, 200.000 të ikur dhe 200.000 që duan të zhduken. Do më dhe qëfar mund të cilëte më tej për një luft civile? Qëfar do ndodhe më tej për se në Siri që t'i ikni njerëzit? Profesor, siga, do vazhdo një flisën. Jo, kise djekë më. Në praktin luftet civile dhe për faktin që si në asnjë vend tjetër, europian, t'i shkon në lokal dhe pa dashje, pa dëshirën tënde, ti bësh spektator i një ngjarje të tmerrshme, siç është ajo e ndodhur parëmbrëm në Tiranë. Dhe pastaj themi pse doktor Berisha kërkon që shqiptarët të paisen
me arsye për të marrë një armë leje me arsye sepse shteti nuk i garanton dot jetesën. Do duhet kisha armë shi? Absolutisht, unë kam pas armë, babai im ka pas armë në 97-ën dhe di pse mori atë armë babai im në 97-ën për vetmbrojtje të familjes vet dhe të kapitalit të vet të pronës vet. Dhe në të vërtetë, po absolutisht, po ne prandaj jemi në prag të një krize të vërtet sociale. Sepse njeriu sot duhet të ketë një armë të pajiset që të sigurohet. Dhe rasti më i mirë është ai farmbrëm ku një djalë i ri, ku një djalë i ri. Jo, unë imagjinoj. Unë jo, po. Imagjinoj. Po mos e njoh vende bora. Ku një djalë i ri u gjend pre e dhunës dhe i morën jetën në mes të një lokali. Okej. Okay. Profesor. Me qenë se përmend Meksi, do ftante jati vet do ftante këtë gjë që çfarë është kjo konkurrencë në këto ishin dy targete. Dy sugjerio dhe e para të zëmë merte 1.000 lek për bilet, e dyta e bëri 800, kjo e bëri 400, më në fund dollën që 2 e pasi lek falës. Atëre një nga këto thëshe falës, për japim edhe një pjatë supë, atë i që do vi të hypi në këte. Do thëtë e momentet e këtila në cila do thëtë është momenti zgjedhës si do fillosh bën maksimumin e mundshëm ti e merë, pasaj del puna që ti nuk je aju që ke qenë. Më thëni një gjë së ndodhjesht. PD-ja e la pushtetin 3 vjetë për para. Do thëtë në krasim me 3 vjetë për para, sot është më keqë. Apo jo, do thëtë ne kemi të bëjmë. Në rrasë e ishte një grafik që binte në mënyrë uniforme, PS-ja arriti që ta uli në mënyrë tepër në rënjë të lirë. Por në? Binte... Në rënjë të lirë. Apo lonë, binte nga ku? Nëse rënja, kur ka filluar, si mos jush? Rënja ka filluar diku nga 2012-a, 2013-a. Okay. Do thë 2012-a ka fillu rënja. Ha? Po. Dakord? Po, e thashtë se... Edhe zë të bërri ka thosh që 2012-a ka të ditimi në kërë. Në kohë, për të pyra, për të vendosur në kohë. Publicitet! Faleminderit, kthehemi në studio. Merita, pyetje për ju? Me zotin Olli, një konstatim dhe më pas pyetja. Lidhur edhe me besueshmërinë e publikut, aksioni në opozitës dhe sipërsiset nga populli. Kam parasysh kur ju denoncuat paketën fiskale të Bashkisë Tiranës për mbledhjen e Këshillit Bashkiak që mblidhej me 30 ose 31 dhjetor. E denoncuat vazhdimisht nga selia e Partisë Demokratike se çfarë do të ndodhte me taksat e qytetarëve të Tiranës. Dhe në momentin kur kjo u bë realitet, në muajin shkurt ndoshta ishte debati i madh, u bë realitet, pati një reaksion qytetar, bizneset filluan protestat dhe ajo çfarë unë konstatoja si gazetare ishte që çfarë ka bërë Partia Demokratike që na ndodhen këto. Domethënë ose ishte marrëdhënia e publikut, strategjia ndjekur nga Partia Demokratike, antarët e Këshillit Bashkiak të Tiranës. Jo e tillë që të ta çojë reaksionin e qytetarëve që Këshilli Bashkiak mos merrte atë vendimmarrje ose do të them kjo mangësi ndodh edhe në çështje të tjera. Një kjo dhe pyetja e dytë pas kësaj është për organizimin politik të Tiranës. Po për zotin Olli. Kjo është për zotin. Kam edhe një për zotin Kadilli. Por edhe për organizimin politik të Tiranës ku një pjesë e degëve do shkojnë në zgjedhje për kryetarët e degëve. Për shembull në Tiranë ka ndodhur një gjë shumë pozitive për Partinë Demokratike në 2015-ën, që është rritur njësia 5. Nga një diferencë shumë e madhe që është rezultati për Partinë Demokratike ka qenë që do të thotë kryetari ka punuar në atë njësi. Si zgjidhet kjo me kryetarin që zgjidhen me garën? Ndryshim Abasi. Atëherë, unë sërish do të vi tek ajo që thash pak më herët, që qasja dhe fitimi, do më thëni, vëmëndjes, se nuk është problemi i digjesës, po i vëmëndjes nga publiku, është do thoi një aksion i gjatë, i përditshëm dhe i vështirë. Që sigurisht, për te të gjitha saj që ne kemi bërë, rezultati që ka ndodhur aty në teren, është një tregues që ne nuk kemi shkuar dhe në atë nivel që duhet shkoni. Kjo është e para dhe kryesoria. E dyta, jo për të justifikuar, sepse nuk e përmend të për justifikim, po për të thënë, për të përmendur këtu, le të themi malignitetin me të cilën operon pushteti qendror dhe lokal, sepse unë nuk e ndaj dot, për fat keq, ai është një zgjatesë e Ramës tashmë në bashki, vendimet i me Rama, të gjithë vizionin për ato çka do të bëhet e ka Rama, dhe velia e thjesht dhe firmos,
ose ndonjëherë kur ka mirësi në sill gjëra dhe në Këshill Bashkiak, që duhet i sill gjithë realisht, dhe për këtë domethënë tashmë është përballet me një vërshim do thoja padish penale dhe administrative sepse nuk respekton as momentin të vogël të kuadrit ligjor. Sikundër ju e dini dhe e thatë, mbledhja u zhvillua në datën 30 dhjetor. Qëllimisht në 30 dhjetor. Në kundërshtim me ligjin, i cili kërkon që kjo paketë fiskale të jepet Këshillit Bashkiak, si vetmi institucion që ka tagrin ligjor të të bëjë digjesa, mund të bëjë dhe kryetari bashkisë pafund. Po ligjërisht kjo i njifet, kjo i drejti njihet Këshillit Bashkiak. E para i solli në mbrëmjen e datës 25 dhjetor, në ditë të shejtë Krishtlindjesh, dhe la vetëm 3 ditë kohë për të angazhuar dhe për të operuar edhe brenda nesh për ta asimiluar gjithat material voluminos, por sigurisht dhe për ta diskutuar me grupet e interesit dhe me publikun. Dhe për më tepër, sepse gjithë për fat mirë tu jemi në shumicë absolute gazetar, besoj se duke filluar nga Landi Bardhi, gjithë kemi eksperienca relativisht gjata në gazetari, ne dim shumë mirë që në datën 31 deri në datën 3 ose 4 janar, media e shkruar, acile e amplifikon dhe merë dhe izbërthen gjithë elementët, ishte pushim. Dhe kjo është një ndër arsye dhe e them, nuk e them si element për të justifikuar, por e them edhe këtë lloj të strategjie dhe taktike që ndiqet vazhdimisht. Por, dua të rikthejmë sërish tek pjesa e lvizjes ose e vendimarjes. Problemi nuk qëndron thjesht dhe vetëm në rastin konkret një rezultati pozitiv ose jo. Ju thatë që u zhvillua analiza. Analiza nuk u ndërpre. S'përfundon. Në gjykimin, jo, në gjykimin ishte planifikuar lëvizje që para. Analiza nisi, u krye, përfundoi si analizë, Bardhi unë kemi qenë pjesa sa analize, ju lutem. Janë paraqitur të gjitha këto në kryesinë e Partisë Demokratike, janë dhënë të gjitha raportimet, qoftë nga degët, qoftë nga të dërguarit në degë, në raport me atë çfarë ka ndodhur, dhe sikundër dhe ju e thatë, për arsye të disa interesave më madhore, dhe ne nuk jemi nga ata njerëzit që duam partinë më shumë se Shqipërinë. Ne duam shumë Shqipërinë dhe prandaj besojmë se partia jonë është ajo që mund të bëjë Shqipërinë. Jeni në opozitë kur të shkonin pop, kur shkonin pushtetin. Atëherë, undërprej për gjithë ato arsye që u thatë, sepse kishte element tjerë shumë më të rëndësishëm për zhvillimet do thoja dhe për fatet e Shqipërisë, dhe tashmë po rimeret. Dhe është saktuar dhe një periudhë kohore. Sigurisht që në elementët janë marrë në shqyrtim të gjitha, që nga funksionimi i strukturës duke filluar nga qeliza sa i bazë sekundër seksioni, performanca, vota në raport me zgjedhjet e 2013-s, vota në raport me 2011-s, sepse kemi disa mënyra me cilët krahasojmë arritjet dhe punën tonë. Dhe është para arsyeshme që në këto degë të kryet zgjedhje, unë nuk besoj se ka ndonjë problem shumë të madh. Jo, duke pasur parasysh që forca tjetër politike, madhja Partia Socialiste, është prej kohësh në bazë. E ka filluar dhe ajo që në vjeshtë dhe nuk e ka ndërprerë deri në këtë moment. Atëre që do të thënë ku jeni ju? Është çështje okay. Forca politike është nuk. Po. Dhe për daljet ajo strategjia që ju thoni, e tha edhe zoti Olli, që ata kanë këtë strategji. Sigurisht që ka strategji sepse atë pun ka një forcë politike të bëjë propagandën e vetë dhe si e dominoni ju strategjinë atyre. Pa tjetër që dhe gara strategjive mediatike është, por kemi përball një pushtet që tenton të kontrolloj çdo lloj medie, nëpërmjet joshjes, presionit të tjera, dhe po të jap vetëm një lajm që pash sot. Edi Rama inspekton punimet në rrugën Qukës Ploç. E vonoj 2 vjet, pa asnjë shpjegim. E gazetarët nuk i drejtojnë mikrofonin, ti thonë... Po se kishte gazetar, Bardhi, kishte bërë me regji qëndrore për fatë keqë. Po ashtu i bëni dhe ju ato tani. Të lutëm, bëni tani Bardhi. Mos më hap parantezë, trik argumenti. Nuk po ta ngre ty vetë si çështë. Ku nuk ka një gazetar që nesër, kur vjen konferencë shqipe, ti thotë, zotë kryeminist, pam duke bërë gjoja si interesant aty që bënte dhe si oponent projekti, që si projekti kishte ca probleme, s'kupton fare nga punë pavarja, dhe nuk dha asnjë shpjegim, pse mbajtë 2 vjet varur, se është ratifikuar marrëveshja me fondin e Bankës Islamike dhe fondin e Kuwaitit dhe çfarë është ai, në mars të 2013-s. Duhet fillonin punimet në qershor, ne inaugurojmë punime me tonën. Hapëm, më fal, bëm shortlistimin, ishte tenderin proces, e kishin gati të fillonin. 2 vjet nuk e futi në punë, 2 vjet e gjysmë. Sot bën sikur inspekton një punim të tij, nuk është punimi i nisur nga ai. Edhe lënë fieldin Korçë. E ka pengu po ai me Niko Peleshin kur ishte kryetar bashkie, nuk donte që të bëjë ajo punë. Të lutem, është një garë mediatike që ai ka një aparat
që po e përdor. Ai po përdor dhe paratë shqiptarëve nëpërmjet atij transparenca, çka quhet ajo? Pikal. Paratë shqiptarëve për të dhënë përgjigje akuzave që ngrihen si opozit? Megjithatë, është gardhë dhe ne duhet ta përballojmë. Jam dakord që ne duhet ta përballojmë. Dhe ka të bëjë me të dy elementet që ju i shtroni, me çështjen e besimit ndaj një opozite që projekton dhe propozon diçka të re. Është edhe zëri, është edhe veshi. Kë rasti i bashkisë, këta i doli Ruri Fyti duke folur. I bën gjitha dhe në këshill bashkiak, unë kam ndjekur sepse ndjek politik, po të tjerë ndoshta flinin gjumë atë natë. Kemi vajtur ke qytetarët i ti, tregonin çfarë ndodhte, ishin apatik. Kur erdhën faturat nga bashkia për të paguar, e ishin më të lehtë edhe kur shkonim ti nxistim që dinim se kjo është detyra jonë, ne nuk dolëm vetë, nëse ju kujtohet, e lam ta bënin vetë ata. Na than, ku ishit ju? Ne ishim. Por do të gjenim rrugë më të shpejtë. Po shkurtuar koha midis asaj që ne flasim dhe veshit të dëgjon në reagim. Unë e shoh që po shkurtohet ditë një më tepër. Në qoftë se kur flisë Sali Berisha për avionet e drogës, qeshte gjithë parlamenti, kur ra avioni, ngelën gjithë habitur. Dhe tani e besojnë gjithë. Kur foli për shullazin, nuk ekzistonte, ekzistonte. Kur kërcënoi dhe rektor në universiteti, u trash zullumi. Sot është shkurtuar koha nga e folura e PD-s, kushdo qoftë ai, deri ke reagimi i qytetarit. Dhe kjo është edhe fal asaj gjë që ju si gazetar e keni bërë me drejtë si kritik. Ha. Si ka mundësi që bëni 3 denoncime në ditë, na keni thënë? Relativizoni njëra tjetrën. Po jemi detyruar të bëjmë që të përgjigjemi. Kthe, megjithatë se dolëm në strategjitë e komunikimit, po janë të rëndësishme, ne kemi deficiencat tona dhe e vuajm realisht këtë fakt. Po të them ke çështjet e analizës, ne analizëm e mbyllëm si parti. Ne bëm një mbledhje të kryesisë, mbyllëm dhe u ngarkua një grup pune nga kryetari që do merrem me, si thon, çfarë propozimi është dilin nga analiza. Kto u konsultuan, kanë dalë në media, janë bërë objekt në një spekulim në njërin tjetër. Sot jemi përpall faktit që është caktuar, janë caktuar grupet e punës në të gjithë territorin mbi bazë qarku, ku janë angazhuar njerëzit me më tepër përvojë në organizimin e partisë. Janë njerëz që kanë qenë kryetar partie, tre prej tyre kanë qenë nën kryetar partie. A kanë pritur më shumë të rinjt, ata që quajnë veten të rinjt? Unë kam, unë nuk kam shtesë të lloj debati. Të rinjt të gjithë. Të nxis, të lexosh vendimin e kryesisë. Dhe vendimi thotë, grupi punës ka për detyrë proceset riorganizuese të partisë deri në 31 korrik. Deri në 31 korrik. Unë kuptoj vendimin e kryesisë, a e kuptojnë të rinjt vendimin e kryesisë? Jo, deri në 31 korrik. Rinjt kujt? Mirë, kjo është Partia Demokratike. Po tani të rinjt ta lexojnë siç është për të xhu, kushdo që të lexojë. Unë di që vendimi është ky. Që nga plakur bardhi që thua të rinë, unë të rinë shëjtë. Bardhi shëtë. Ajo kanë mëndje diqa dhe unë nga është një përgjë për të që kanë mëndje. Nuk është për konsumë më tutje. Duhet të rezonë dhe të marim për sipër. Unë nuk ka bitëm sepse këtu për mëndë rasti pëse po shkonë në Vlorë dikush. Ka qenë 9 apo 10 vjetë sekretar organizativ. Si që një flamur nuk ka partin në organizim, nuk e një, asë një nga ne. O, bërë, nuk është problem fare, a vajtë i flamuari aty, së vajtë i të do. Pra, që është e organizimit, janë shumë të rëndësishme për të bërë nga njërës janë mjeshtra. Qëpar, Zëbë e flamur nuk kanë Vlorë, Bona. është një nga njësit më të mirë të strukturës. Vlora, baza e Vlorës, partia në Vlorë, është, të themi, diçka më dobët se sa në çdo degë tjetër. Cila? Dega e Vlorës, struktura e partisë në Vlorë është dobët krahasuar me degët e tjera. Me masën e organizatorit mirë punëtor partie. Ka përshtypjen sekretari i partisë ka lidhje me Vlorën. Po me partinë më do merret atë. Ka lidhje me ai nuk ka lidhje me Vlorën, e lidh emri me Vlorën, flamurin, e lidh emri me Vlorën. Cili emër? Për temat afore, të lutem. Bona. Emri flamur nuk të lutem. Bona. Tani pa fare humor. Të lutem. Nuk është Shona mor Vlonjat pasaj. Flamur Noka është ish sekretari organizativ i partisë për gati 10 vjet. Po. Dhe ai nuk do vetë flasi me përtej partisë, do vetë flasi të punojë me partinë atë. Dhe nuk ka antar partie që nuk e një Flamur Noka dhe nuk ka di autoritetin dhe zotësit. Landi, nuk ka lidhje me organizimin e partisë, origjina e personave që dërgohen. Unë dhe Bardhi dhe Bona dhe tjerë kemi qenë në zona të ndryshme, unë kam punuar në Patos. Unë s'kam asnjë lidhje me zonën e Patosit. Ne shkojmë bëjmë një punë partie dhe filozofia dhe konceptet dhe udhëzimi i ndërtimit të partisë. Po, po, po. Po, me origjinë. Jo, thoshe Fanoli e si New Yorku pa Amerikën, por po, një sekondë atëre mos ma troni. Ju lutem, shiko, që të bëjmë një diferencë. Nuk po shkon zoti Noka për të garuar për deputet në Vlorë.
Po shkon për çështën e organizimit. Organizimi i Partisë Demokratike, ne për fat keq, e kemi këtë të shfaqur qartazi në Partinë Socialiste. Ne kemi sot zotin Fino që është deputet i Korçës. I pari dhe i dytit. Që s'ka lidhje fare. Nëse në një akuzë kjo që pse thot nokën aty që u jo, ishte çështë e zotit që raport me palën gripe kalon të tangentën nuk ka gjë. Për mua keni një gjë. Që juve nuk ngjisni do, thot, shikojnë të rezultatet... Ju lutem se këtë do thoja. Rezultatet e sondajës, shikojnë, do thot, ka rritjet paktajsis ndaj PS-s, ose Ramës, jo PS-s, edhe njëkosis, juve nuk jeni akoma në ato nivele që të bindni, jeni akoma në më tepër, sësa ata. Do thot, juve nuk e dini, akoma nuk jeni arritur artën e komunikimit, ka një gjë të tillë. Që në rastët i mua më thua që 300.000 vënde punës, se tha këj njeri ju, do thot njëherë u gënjeva unë. Herë në dytë, kur janë të përëntimet, duhet të analizohësin e mua të mbindës, pse do tjetë e këtilë. Mirë. Atere, me qënë se shtruat pyetjen dhe ishe një përgjigje që dohet e këtheja dhe mirës, më lejoni të afiloj një element retrospektive. Unë vazhdoj e kam thënë dhe do vjoj të theme, kam thënë dhe në këtë studio, zoti Qafoku, njerëzit nuk i besuan Edi Ramës. Dhe ju lutem, në rast se do të flasim dhe do të ta... Po një minutë më zoti Qafoku. Po çaj minutë i dhan 1 milion. Po një minutë më se s'ia dhan sa vota ka Partia Socialiste më zoti Qafoku. Po 1 milion vota. Po ku i ka 1 milion më? Bashkë me koalicionin. Po të lutem ne koalicionin. Ju lutem, sa deputet, ore më fal. 1 milion vota si bëso. Do bëjmë analizë përfaqësore apo do bëjmë analizë? Po s'ka analizë 1 milion vota Hallandi. Ai ka më ato vota Hallandi. Në 2009, Edi Rama kishte 65 deputet. Si Parti Socialiste, në 2013 kishte 64. Pra, për të qenë dhe për të bërë analizën tamam, në rast se do duam të mbulojmë të vërtetën, le ta mbulojmë. Pra, unë jam i bindur dhe kam qenë i bindur që nuk është besuar. Shifrat e provojnë. Vota, ne themi vota 1 milion, 1 milion e 600 dhe harrojmë se sa vota mori Edi Rama. Arsyet sepse kaluan ato vota... Si rezultati i koalicionit dhe si rezultati elementëve tjerë. Jo, kaluan votat e juaja, kanë kaluar KLSI-ja. Votat e paknaqerit, këto KLSI-ja është magneti i votave të paknaqerit. Tani, në qofë se bëni një pyetje, bëni pyetje dhe mëse bëni retorika, unë po e pranoj vetë se fakt. Unë sa po e thashë, që 64 dhe 65 dhe 64 mbeti partijës. Po kaluar ke rezervari LSI. Dhe ne kemi parë dhe kemi marë në analistë të fenomenë. Dhe e pranojmë dhe publikisht, dhe s'ka zi për të fshehur, se ato janë votat e shqiptarve. 1.500.000 votojnë në Shqipëri. Nuk është se kanë ardhur tjerë. Me një plus minus se çfarë vinë, domethën nga emigracioni. Dhe pyetja që ju shtroni me drejt, me shumë drejt, dhe pyetja që ne duhet ta marrim shumë më shumë seriozisht se shumë element tjerë, është që pse duhet na besoni? Dhe si duhet shkojmë sa më hapur tek publiku që të fitojmë edhe atë pjesën që tha Bardhi, që të jetë mos jetë vetëm anti, po të jetë dhe proja. Dhe unë po ju them disa elemente, për çfarë ne mendojmë se duhet na besojnë shqiptarët. Po bëjmë një krahasim, se në fund fundit politika është krahasim. Do ta fillojmë me elementin më bazik dhe më kryesor, me përmbajtjen e vetë politikës. Besoj se e kemi provuar, po e provojmë dhe vjojmë ta provojmë. Se në aspektin e asaj që ndryshë është quajtur si kriminalizimi jetës politike të Shqipërisë në këto 3 vjetë, jemi shumë erë vite dritën lartë Parti Socialiste. Dhe besojmë se këtu inspirojmë besim. Duke patur dhe duke mundësuar të lloj fryme, pra lartë elementit të kriminalizuar në jetën politike dhe ata administrative, ne absolutisht jemi një parti që do të garantojmë shtetin ligjor, sepse nuk duke mos jem pjesë e krimit, i cili vishet më pas me pushtet, apo është pjesë e pushtetit që vishet me krim, ne absolutisht nuk kemi konflikt interesi me krimi. Nuk e kemi patur 2005-2013 dhe sigurisht në këto masa dhe në këto forma që jemi, vazhdojmë të jemi edhe shumë merë më të pastruar, do të thoja, nga element të mundshëm të bashkëpunimit me krimi. Dhe kjo besoj se është e para që kërkohet sot. Jo, është emocionale, është e para është ekonomia. Jo, lutem, nuk ka bëfare. E para ekonomia, mos e diskutoj. Ska si të ketë ekonomi kur ty të drejton krimi. Kur ty të drejton trusit lulelakres, çfarë ekonomie do zhvillosh, profesor? Vim ke pjesa e dytë dhe kryesor, me qënë se u përmend ekonomia. Po nuk mund të ketë një shtetë diktatorial ekonomit, lutem. Në qofë se sot kemi i Shqipëri të ashashizuar nga Konispoli në Vermosh
dhe nga devolli në Vlorë, për çfarë kënoi ekonomia do të flasim në një vend të ashashizuar totalisht. Pra është rendi siguria që vend dhe shteti ligjor që japin aftësi. Ashashizimi do ishin të ardhmë në ekonomi. Si mund të jetoj ekonomia? Më të si mund të jetoj ekonomia? Jo, jo dhe si mund të mbizotroj ekonomia kur sot arrestohen në flagrancë, do të thoja persona të shkëlqyer të biznesit, biznesmen të nderuar, vetëm e vetëm sepse ju inskenohet një parkim i gabuar në një rrugë tretësore të Tiranës për të mos qenë brenda ambientit të tij. Pra kjo është shumë e rëndësishme. Shteti ligjor, shteti së drejtës kur të gjithë janë të barabartë. Kjo bën të mundur pasaj që ekonomia, iniciativa e lirë, të gjitha të funksionojnë normalisht në një vend. Dhe vim ke pjesa e ofertës ekonomike. E përsëriti e tha Bardhi, po e them dhe unë. Po marrim shtyllat kryesore që janë. Pjesa do mundin që ka të bëj me rëndesën ose barën fiskale. Taksa e 6-9% pa taksat të tjera të fshekta. Sepse kemi, përveç do më thëllim taksë. Heqe e këtyre nipteve sekundarë që janë detyruar bizneset, t'i vdesin. Ulja të vëshës. Po i mjelin nga 3 herë. Ulja të vëshës në 15% që është do të thoja një çlirim miliarda, jo lekësh, euro, të cilat do të kalojnë drejt për së drejti një investime nga vetë biznesi. Duke gjeneruar investim, automatikisht do të gjenerohet dhënde pune. Vim ke shtylla e tretë. O, Landi, më falë, pa këto gjëra që o thua ti, i vërteton, këto që mund të bëhen, apo janë vetëm desiderata? Jo, më falë, atëre unë po ju them. Ekonomia ka përfunduar partia demokratike. Unë po ja u them, ju thoni e vërtetojmë se do të bëjmë. Jo, unë them këtë gjë, ju thoni gjërat bukura. Ashtu si o tha dhe e dira, ma herë në kaluar gjërat bukura, se duhet besoj këtë për të pjesë. Dhe unë po ja u them përse duhet besoni. E para, sepse ne këtë sistem e kemi zbatuar 2005-2013 dhe kemi dhënë provat të seriozitetit në angazhimin tonë elektoral. 2012 a ishte viti keqe, po e lem 2012 se u fiksuam këtë 2012 atashi. Një bilans 8 vjeçar qeverisës nuk mund të rëzohet në një vitin. Po është njeri u ditë të fundit në banë në to. Mirë, atë e vjojmë. Ne kemi dhënë provat në këtë. E dyta, pse duhet të abesoni? Sepse është i realizueshëm. Dhe për çfarë është i realizueshëm, sepse nuk ka asnjë lloj problemi edhe është provuar që taksa se ka dhënë, do të thoja, nuk jemi ekspertë ekonomisë, por në parimet e përgjithshme, ka zhdukur maksimalisht një formalitet. Miqë e thetë. Ka bërë të mundur që njerëzit kenë dëshirën të paguajnë, jo sot të ndajnë në 7 biznese për të mos paguar të famshëm taksë progresive, që vetëm emrin ka të tillë se nuk di se çfarë ndodh. Pra, vim ke pjesa tjetër, që pse duhet jemi të besueshëm dhe pse është e realizueshme, sepse kjo do të provohet në kohë, por e rëndësishme është që në raport me atë që themi, a ekzistojnë gjitha mundësitë për të realizuar? Unë po them po, sepse është edhe provuar. Ndërkohë në raport me krahasimin, taksa e 6, të VSH-ja e ulur janë të gjitha të realizueshme. Ndërsa në raport me atë që u thoni, sepse tha diçka bona, ai tha ju lutem, tha 300.000 vende pune, të cilën doli në 17 dalje televizive dhe asnjëherë nuk e shpjegoi dot se si do realizonte. E dyta, vim ke pjesa që është domethënë shëndetësia falas, që kjo nuk është domethënë jo vetëm që nuk është e realizueshme, jo vetëm që është utopi, por mbi të gjitha domethënë është një mashtrim i pastër. E dini ku ju kur mund të kemi ne një element që ndryshe quhet falas, kur gjithçka e merr përsipër ta paguajë shteti. Dhe kur u pyet nëse do ta ku nga do t'i gjende këto lek, asnjëherë nuk e tha. Sepse për aq kohë, ju lutem zot i bashkë. Jo, vetëm ja, duhet të thuar ty. Po jo më një më të mbyll shëndetësia. Ja, ke jo. Ai duke thënë shëndetësia. Po ju lutem tash ta mbaroj. Po lutem më vonë, më lart. Po lart ta mbaroj mendimin pra. Kur ai tha shëndetësia falas, por nuk tha që un do të heq pjesën e pagesës së çdo punësuari në Shqipëri nga sigurimet shëndetësore apo ato shoqërore, atëherë që këtu ishte gënjeshtra e dukshme që në ditën e parë që e tha. Por dështuani legalizimet dhe premtimin për legalizimin e falas. Ti dështuani. Po profesor, ja ta gjë profesor. Për dështimet nuk shkuan, po jo për qeverisje. Të lutem Nardi,
Po, profesor? Ti dërdo si mbu se mënde mua që Edi Rama gënjana, dakord, me këte. Jo, të gjithë të... A i mu shtë mbu shmende nuk ta ka përshirë Edi Rama. Po, ndërhyn në ti ke unë. Jo, se mu drejtoj dhe mua e dhe shta bëjnë të punë. Atër, do thot më mbu se mënde që Edi Rama gënjana, mua e tjerëve, ndoste. Po nuk më mbu se mënde në këtë gjë që juve o thonë të vërtetën, që o thonë një gjë zbatusme. Ato mund t'jenë dësira, sëmë të mira, të juajet, po unë nuk sikoj një analizë, pinëse që unë do kem kaq, do kem këto, do kem ato. Me një fjalë, që tjetë një analizë ekonomi... Si? Po e ka bërë Zoti Basha, Zoti Basha? Jo, Zoti Basha ka ndëgjuar... Një frashtë e sa, një shtes! O, Zoti Basha ka ndëgjuar dhe unë. Në raso unë nuk jam në gjëndë, që të kuptoj Zoti Basha, me ndojë nësa e kuptojnë ajo tjetër i bujku. Zoti Polon, një vetëm një serim të vogël. Mungesa besimit të këpropozimi opozitës është dhe rediku legjitim. Dhe rediku legjitim. Pa mundësia, pa aftësia, zërës e duash e jona për të përcjell mesajin tonë, propozimin tonë, edhe kjo... Sondajin këtë të regon. Sondajin po deshe të thejmë, po ka diçka tjetër. Dhe kjo ka një bazë, e diskutuam dhe e thamë... Edhe për shkak përëntimeve të Ramës që fundajtë. Por, të thuash që është e pa besushme që Partia Demokratike e bënd taksën e shesh 9%, nduket e pa vënd sepse ne 10 e kishim. Dhe ndryshimi ju nuk është një ndryshim kaq radikal. Jo, marrë, unë përëm si do kalaisën një pëstaj, po e hoqët, kështë po hoqët atë, po hoqët atë, ku dhe kur e ullëm atëherë, dhe thamë do të ullim taksat, na kanë thënë që ku do t'i gjeni të ardhurat, por t'i e mbanë mund shumë mirë që të ardhurat u rritën me gjithë se ullëm taksat. Ky është një fakt që ne, kjo forcë politike ka pas... Dhe keni edhe për biznesit të reja, një ditin e pa falë. Sa her bia ministri më thësën nuk ka lek. Si? Sa her bia ministri më thësën nuk ka lek. Do thëtë gjëndja ishte e këtil në atë vit, nuk e di 2012-2013 që ishte kjo, gjëndja ishte me të vërtet keq ka ana financiarti, me të vërtet mund të hegjës të, mund të hegjës atë, mund bës të, po ama ngecë. Edhe ti nuk e mundësi të bësh investime, po gjësë ti nuk bën investime, nuk ka hapje, vëndes puna e gjërë dhe tjilë. Me një fjalë, unë shikoj mungesën e një studimi kompleks, ne bashkemi që në kopë, apo ja? Atërë në kopë, ne bëm një gjëtë të këtilë që se cili nga ne bërja të pjesën e verë që ishte. Në që kemë përpëzimu dhe bëtë kopin, profesor, në qofë se më lejoni? Ska në cjo? Nuk e dite. Dino ti 6 mujtë e fundit, 9 mujtë e fundit. Po ju pjusë për. Ok, po bërë, ka të bëjë kjo gjë, do të që aty doli një produkt. Ka një diskutim në opinion publik sot, në opinion publik shqiptar. Më falë, Zoti Apollon. Jo, më falë, ta mbërë, jo, dy fjallë ka më këtë. Ja, ta mbërë, ta mbërë. Atëre doli një produkt përfundimtar, mirë keq, që ishte një strategji e zhvillimit. Kurse në këtu, sikoj, copat, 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 cilat nuk lidhën, nuk bashkohen mirë me njëra tjetërë. Janë të edhra për diskutima, profesor. Urna? Oke, po, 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 pritën ekspertët grupet e interesit. Me e fjallën bërë se... 6 muajt e fundit, jo 6 muajt, po më shumë do të kini strategjin e plot. Mirëm të respektoj më të vjetrit e partisë. Po, të vjetrit ven ati e në bazë, janë i drgonë bashkë ati të vjetrit. Edhe në bashkan që të këtyre jemi, gjithë brezi, gjithë ekipit e punës që janë shpërndarë për reorganizimin e degve të partisë demokratike, kanë përbatin e tyre edhe forcë orinore. Absolutisht jam Vlora, jam antare kryesie e PDSH-s me gjendjen civile në Vlorë, pa diskutim që jam Vlorë. Zotë Qafoku, sot ka një diskutim, do doja ta ngrija në këtë prizëm, ka pas një debat publik që a ka demokraci brenda partive politike, dhe pse Lulzim Basha është një lider për të besuar, nga të rinjt mësë shumëti, dhe pse jo dhe nga çdo grup mosh tjetër. Në fakt, duke patur se përball kemi në kampin kundërshtar politik, Partinë Socialiste, e cila nuk i njeh zgjedhjet, në Partinë Demokratike nuk i njeh zgjedhjet demokratike brenda llojit të saj, e kundërta ndodh në Partinë Demokratike. Po çfarë kemi punën ti? Ti duhet të fërkosh duart gjithë ata. Këtë jam duke shkëshyrë si njëri zgjedhjet. Këtë jam duke. Çfarë do bësh ti? Këtë jam duke. Le të pësëm, pësëm. Detajin e vogël që bën diferencën e madhe. Që do të thotë, në Partinë Demokratike zoti Lulzim Basha solli një model të ri, që do të thotë votimin një antar një vot. Për herë të parë, strukturat organizative të Partisë Demokratike ju nështruan procesit të zgjedhjeve me parimin një antar një vot. I tillë zotë kryetari i Partisë Demokratike, zoti Basha, të tilla zoti strukturat e Partisë Demokratike dhe sot forumi i Partisë Demokratike pas shumë vitesh organizim të ti, pak muaj më parë zgjodhi kryetarin e ti me parimin një antar një vot. Antarësia zgjodhi kryetarin në gjithë Shqipërinë të forumit, pra kryetarin e ri. E si të mos i besosh një lideri ku çdo strukturë e drejtues e Partisë Demokratike. Bona, këto janë ashtu që i beson ti, Bona, po do ta besojmë ne, ne. Jo, do i beson ti. Që këtu fillon organizimi i partisë dhe si organizon atë dhe si e çon drejtimin e strukturës së partisë në proces.
Ruzim Basha ka zgjedhur parimin një anëtar një votë, gjë që nuk e ka bërë. Po këto thotë edhe Rama një anëtar një votë. Rama nuk zgjodhi kryetar partie. Me idenë që është kryeministër, po ama Rama nuk i njeh zgjedhjet demokratike brenda strukturës së partisë vetë. Dhe ky është një handicap shumë i madh në mënyrën se si qeveris Shqipërinë dhe shqiptarët sot. Më bëjnë shenjë për publicitet, kërkoj ndjesë. Publicitet. Më falenderoj, kemi ardhur në pjesën e fundit të emisionit për të bërë konkluzionet dhe ato që quhen parashikime për politikë. E vështirë është për të bërë parashikusin, po pyetje për ju. Unë në fakt doja të bëja vetë një pyetje, po hajtë, po... Jo, do të bëj një pyetje për atë që lidhet. Si e shikon, 2017 zgjedhjet erdhen, dhe është, po themi, prova e madhe, jo vetëm e Partisë Demokratike, po e leadershipit saj dhe sidomos e Zotit Basha. Një par zgjedhje, do në zgjedhjet lokale humbën në 2015. Tani, në 2017, kanë kohë njërë këta për të punuar, për të fituar zgjedhjet? A, të dënoj thonë ata. Unë parashikoj rezultat surpriz zgjedhje 2017-ës. Do fitoj prapë pëse? Se di, surpriz. Ate që nuk prejtë, surpriz është ajo që nuk prejtë. E ke parasysh. Unë kësha një pyetje për të vijuar tek besushmëria. Për bonën e ke? Për mua e ka. Jo, si do, kush do që tjetë nuk e kam këshu, nuk e kam të adresuar. Nuk e kam të adresuar. I uroj shumë sukses. Dua të di, këta, në basë është një pyetje që i vjen dhe publiku që në shikonë, unë rekem të bëjë këshu pyetje që mund t'i vinë publiku që në ndjek në shpi. Ato jem pyetje të mira? Shpresoj të jem afër tyre. Të rindë që vinë her pas here nga të dyja krahët, madje Basha ka premtuar shumë të rinë. Do t'a japu më përgjigjen, se jam sekretar Grenca dhe partnere, kështu që me të rinjt kam të bëj. Këta të rinjt që i ofrojnë një forcë politike, janë një grupi sigurt për të qënë partia e kryetarit, sepse menaxhohen më lehtë duke qënë të rinjt, janë vinë për të cilë jo vetëm energji, po edhe një, le të themi, ndjeshmëri të lartë kashi popullit, apo vinë për të kapur një gjë? Apo vinë sepse e shikojnë politikën si një forcë të vetme, si një mundësi të vetme të mbijetesës. Nuk e dinë, jam e qartë? Pyetja është shumë interesante, shumë të drejta. Po, Bono... Do t'i kthej një përgjigje Mirës, për ta kundërshtuar te pjesa e fundit e pyetjes së saj, që tha, a kanë ku të shkojnë të rinjt? Pyetja nuk kundërshton, Bono. Pra, ngriti një pyetje që në fakt do t'a vë në diskutim dhe për t'i dhënë një përgjigje kundërshtuese ndaj pyetjes që bëri, për të thënë që a kanë të rinj ku të shkojnë përveç se të vinë Partinë Demokratike? Askush nga ne të rinjt që kemi ardhur rishtazi në Partinë Demokratike, mira, nuk i kemi gjetë derën hapur edhe nuk kishim ku të shkonim tjetër dhe aty erdhëm. Absolutisht. Se, s'kyve dërën? Jo, unë nuk e thash për Partinë Demokratike, unë thash, a shohin politikën të rinjt si një mundësi, okej, si një mundësi të vetme ku mund të bëjnë karjerë, apo të mbjetojnë, apo të ecin. Qiko, politika nuk është sporti më i thjeshtë për ta bërë një jetë. Ke PD-ja, e kisha drejt pyetjen, profesor? Do thotë klientelizmi. Po, Bono? Mira, politika, ma beso, nuk është sporti thjesht, nuk mund t'a bëj kushdo, aq më tepër të të rinj. Sigurisht, po në momentin që dikush mendon që politika është e vetëm një rrugë ku mund t'qash, duhet kesh një vokacion të brendshëm dhe një intuit për të bërë politikën, për ta provuar, për ta bërë atë. Këto gjëra më di. Është fat i madh që në Partinë Demokratike prej 3 vitesh janë afruar elemente të jashtëzakonshëm në vlerat që ata mbartin te grupmosha e reja. Po pra, për këto vlera dua të sigurohem unë dhe publiku që na ndjek. A ka realisht rinia këto vlera, këto standarde për ndryshuar një qasje të forcës politike? Ka, dhe ma besoj që kanë vullnetin për të ecur përpara dhe për të bërë politikë në mënyrën më të mirë të mundshme. Nuk ka rrezik kjo të bazuar te vlerat që përfaqësojnë dhe meritokracia si kanë nesër njerëz. Nuk ka rrezik kjo që të kalojë për partinë e një partit kryetarit. Po pse do ta ngrohun këtë pyetje që është partia e kryetarit dhe mund të manipulojnë të rinj dhe mund të përdorin më mirë të rinj? Absolutisht. Superlative të zotnik kam pas frikë. Konkretisht un jam 34 vjeç. Po të 100% jam 34 vjeç. Kam një karrierë të shkëlqyer. Jo, nuk kam komplekse. Kam një karrierë të shkërqyer në fushën e gazetarisë, gazetari ekonomike, politike,
kam parë dhe jam krahasuar me shumë të rinj të vendeve europiane, sepse fatmirësisht Rolandi di shumë mirë që ne televizionin shqiptar kemi mbledhur në ekipet diplomatike, kemi shoqëruar edhe ish ministra, kryetar, kryeministra dhe kemi patur fatin e madh të shohim shumë vendet bashkimit evropian, mënyrë se si kanë funksionuar, si është bërë politika atje, pra kemi marrë eksperiencë, ama ne nuk e gjetëm dorë. Megjithatë këtu ka specifika shumë të ndryshme nga ato që mund të keni parë me grupet diplomatike në fillim. Si unë ka shumë dhe shumë e në thjesë sa unë në Partinë Demokratike. Më ka dhembur Partia Demokratike. Të shpreje unë nuk jam në gjendje ta asimi loj. Më dhëm Partia Demokratike, jo më vllai, njëri që aderon politikë duhet i dhëm Popullit që vonë buk. Ta vinë sepse shpresojnë që të punësohen në PD-ja. Kapinojnë gjë pikë. Atëherë pse nuk shkuan te kontribuojnë me pyetje ndryshe? Pse nuk kanë shkuar te LSI-ja dhe te PS-ja? Kanë shkuar. Këtë fakt që ne kemi parë që kanë shkuar. Sepse kanë fituar një vend pune. Disa fluksi, fluksi antarësimeve në Partinë Demokratike të Rinjve, vetëm në 3 muaj që ne hapëm procesin e zgjedhjeve të kjo është statistikë. Sepse do ndryshojnë, do ndryshojnë politikën. Ndjen nevojat e lutem se i thash profesor. Nevojat e popullit. Po. Po profesor. Sigo, un kam qenë drejtori i institutit monumente dhe kam heq ndoshta njerëz më tepër se duhet. Kam heq 15 në institut. 11 nga ta kanë qenë PD-s, me gjithë se unë vijen nga PD-ja. Pse i kam heq? Se ishim militant. Ajo i kise vajte, kise bërë numërimin e votave, diku edhe nuk punon të më, i donë të vetë në shpërgjimin e qaj. Po edhe militantë shumë më zorë. A kishte një diploma a i ri? A kishte t'ju një strategji për të menaxhuar institucionin, ku këta të gjeni vetë dhe integroshën aty? Se shumë e thjeshtë që ti mund të heqësh dy njerëz të tjerë. A mund të mbaroj pak? Mua më duket se ju çdo gjë do thotë sjellni 100% të pastër. Do thotë dieni që natyra nuk ka 100% të pastër. Asgjë. Ju nuk pranoni që edhe 1-2 mund të jenë këta 100 vete ose 500 vete që kanë hyrë këju, mund të kenë hyrë me një qëllim të tillë ose një gjë. 1% është më ideal. Do thotë njerëzit të cilët flasin në mënyrë sterile me 100% unë i kam. Zoti Baçe, ka një ke një të drejtë në mënyrën se si e shtrove, por nuk është problemi i numrave se sa dhe si, sepse pa dyshim... Po, është i des, mos e idealizon e zdo gjë. Jam dakord, nuk është fjala për t'idealizuar, po ka një, ka një element shumë të rëndësishëm, se tu është favorizus për t'idealizuar, një të ri që vjen dhe antarësohet në Partinë Demokratike sot, sepse Partia Demokratike sot është në opozit. Dhe një ri që vendos ty në politikë dhe shkon të opozita, ka, le të themi, disa kredenciale besueshmërie më të mëdha se sa një i ri që hyn në politikë tek, më fal, ta mbaroj. Po po, nuk të ndërhyn. Sa të përgjigjet i dash edhe që parë që thash kanë ardhur 30,000 të PD-ja. Lutem, o bëna një minutë. Edhe për ju vet, kur një njeri vendos të shkojë në opozitë, të zgjedhet hyn në parti opozitare, patjetër që krijon më tepër simpati se sa një njeri që i bashkangjitet një parti në pushtet. Mendoj unë. Po. Pra, në këtë aspekt si tu ashtë shien me më tepër simpati dhe nga ne vetë, sepse dhe ne në opozit, du më zjerën bështetjen. Dhe prandaj ka një loj, po themi, pa dashur të kotoj bonë, një loj egzagjerimi në vlerësimi që më të mirët, më të bukrin, më të gjitha ka. Pa dyshim që mes tyre ka njërës jeton, po vesh ishën e qumshit se mund të zene i vënd pune. Mund të ketë shumë, po pak të them do të. Pa dyshim që mes tyre mund të ketë dhe njërës e të eshtë duan të abuzojnë me të. Por unë nuk besoj, se po e këthem ke pyetje mirë, dhe këtu duhet të ndalesh e më tepër, oferta që ka po të themi punësimi në sektor publik, është shumë e kufizuar. Pra, të rinjë të sotëm, nuk është se vinë të gjithë në politikë. Oferta, po të marim numërin total që punon në administratë, është divulgë e 100,000. Mobiliteti nuk e kalon kur 10%, që po të themi 10,000 do pretendonin të ishin të punësuar të rinjë, ku hynë të vjetër. Ju jeni për administratë vogël. Dhe jemi shumë falenderit sepse është në logikën tonë që ta shkurtojmë dhe ta zvoglojmë peshën që administrata i rëndon buxhetit shtetit. Ku do i funksioni këto? Por nuk kemi ofertë punësimi, unë këtë po them. Sepse sot sektori privat
mund të ketë ja u thoni ju atyre kur mbi 5000 natyrisht që e din ata sepse ne jemi forca të javë dhe një... për fat të lutem për fat të mirë nuk ka bër ndoshta ekon e dur në publik ose nuk e kanë gjetur gjuhën për ta përcjell në të gjithë forumi i Partisë Demokratike pavarësisht se numrat e antarësimit janë shumë të mëdhej dhe se sa pjesëmarrje në votim në njëri me ryshi më tepër se ç'duhet përsëri votuan për kryetarin diku ke 10-12000 për kryetarin e forumit 12000 vet. Në të gjithë degët e forumit u bën zgjedhjet e Partisë Demokratike, forumit rinor të Partisë Demokratike, përsëri me një antar një vot, përsëri me pjesëmarrje të lartë. Tek të gjitha degët sot po zhvillohen, po themi trajnime, gjëra që nuk kanë ndodhur më përpara, mbi ideologjizimin. Dhe qëllimi është ideologjizimi i antarëve të forumit, jo si një ideologjizimi i keq të dikushme. Sa ta kanë zgjedhur, por në Shqipërinë duhet të jemi realistë një gjë, lutem. 300 e shqiptarëve, 95% e shqiptarëve, ndoshta mos e eksagjeroj, vazhdojnë për një inerci gati biologjike. Familja indikon, sepse të rinë shqiptar nuk jetojnë të shkëputur nga familja. Dhe nuk krijojnë dot identitet politik të shkëputur nga familja. Dëgjon babai, gjyshin, xhaxhain, ndonjëherë familja dhe më të mëdhaja. Dhe këta natyrisht që pa i folur kurti se me këtë duhet bësh, ai bëhet vetvetiu me PD-n se jeton familje, me PD-n bëhet me PS-n se jeton familje me PS-n. Pra, thonë në rregull me ty në këtë. Unë nuk e duj si kontingjent, vetëm një fjalë vetëm. Nuk e duj si kontingjent politik, e duj kontingjent me ideologji. Dhe këtë po investojmë. Këtë po investojmë. Kush janë standardet e këtë rinjve që hyn në parti? Arsyet janë më të ndryshme, po ai që zgjedh merret me politikë e ka pasion politikën. Mbat mund ta ketë gabim si pasion, siç mund zgjedhin shumë njerëz që duan të bëhen, ku diun, mise, shumë vajza të reja, po jo të gjitha bëhen mise. Jo, si shumë dhe do të bëhen këngëtarë në politikë, nuk hyn në mentalitetin e atyre që hyn në politikë. Jo, nuk e ushqej fare. Sigurisht. Por edhe djalim që është pas ka bërë 9 vjeç, e di se me kë jam unë, shef televizor, e kupton, edhe ai me PD-n do. Jo, ti nuk e thua të keqën babi bëu politikën e Partisë Demokratike. Ne kemi me PD-n. Po jo, ti thua që ai po unë nuk di. Ju di që në një familje X të ta afërmve tuaj, familja e gjitha është po themi e djathtë dhe djali ka dalë majtas. Ka, o, ka, ka, veç, ka, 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 nuk ka dalë majtas, nuk ka dalë majtas, por ka shumë raste që nuk del të votoj djali. Kjo është të më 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 të keni shumë të rinë tani, kishit shumë antarësime shkuat në 105.000 kur u zhvilluan zgjedhjet e brendshme organizimi, por një ndër problemet e analizës, që do të thonë që u shfaq gjatë analizës, ishte fiktiviteti i antarësisë. Si do ta zgjidhni këtë? Si do t'i sillni të gjithë antarësinë minimalisht dhe familjarët përkatës, po themu, në qendrën e votimit dhe si do ta garantoni votën? Ju e keni shtyllë kryesore, do garantojmë votën, por ndërkohë jehon publike i bëni krimi do na marr votën, shitblerja e votave, ja. Si do i rregulloni edhe me këto? Është vërtet se shpeshherë krijohet psikoza e humbjes vetëm duke menduar që kanë përballë krimin. Do thonë njerëzit shkojnë votime nëse do humbas. Dhe kjo demoralizon. Demoralizon njerëz, kanë një herë dëm. Jam dakord me ty. Por ne jemi ende larg. Por ka gjithë një dëm se shqiptarët nuk bëhet me më drejtë, po me më të fortë. Domethënë ka e përmban dhe këtë. Kali Berisha në ditën më të keqe diltën protesta thoshte do fitojmë zgjedhjet. Nuk i fitoi te dhe më thënë 8 vjetë resh, po? Ne kemi kërkuar dhe kemi arritur, paktën minimalisht, që u vendosë ligjë për dekriminalizimin është një garanci e madhe. Sot të gjithë këshilltarët e bashkive, po vinë plotësojnë atë formularin 4, asë si quhet, me gjithë se janë të zgjedhur. Janë edhe më vonesa. Janë edhe më vonesa, sa se ndoshtë edhe nuk ndodheshin në vënd e tjera. A fati është dadhen 4? 5 ishte a fati, no? 4-5. Por, pra është një fitore, është një garanci. Që ata të mos jenë drejt për drejt. Presioni publik jam i bindur që do veproj edhe më tepër sa thjesht deklarimi. Ne kemi shumë raste që doli diku nga përmeti me një video unëzor që ore, ky njeriu mund të ketë ndryuar emrin, mund të ketë bërë gjëra të tilla, është marrë me këtë apo me atë. Sot të gjithë shqiptarët, dhe thashë në fillim të emisionit, kjo nuk ishte fitore për PD, ishte fitore për gjithë shoqërinë shqiptare. Se shoqëria shqiptare po degradonte deri ke Escobar, parlament Escobarësh. Dhe nuk ishte pak. Dhe natyrisht do shtojë Oreksi. Se ata që i bën para në mënyra të ndryshme, mund t'i hedhin dhe me një qikë më tepër dorë lëshuar për të fituar ca më tepër nesër. Këto janë betejë që ne na kanë dhënë një minimum garancie. E dyta, vëmendja ndërkombëtare është kryer shumë fort. Deklarimi edhe nga sekretari i shtetit John Kerry, edhe nga Asambleja e Parlamentit Evropian, të gjitha janë deklarime që ne do monitorojmë zgjedhjet. Raporti i zgjedhjeve të 2015 është për fat keq ishte këtij mbrapa. Nga 13 deri 15 ne bëm hap mbrapa. Dhe vëmendja ndërkombëtare është shumë herë më e madhe, dhe kjo është një garanci tjetër. Se është një presion që nuk do të toleroj kujt prekjen e zgjedhjeve. Siç nuk ju tolerua të paktën nga 2005-a e mbrapa,
Këtë mesazh e ka marrë qartë ato Osnano atëherë dhe e kanë respektuar kryeministin. Edi Rama çdoi në 2015-ën, nuk besoj se do guxoj më të preki votën në të njëjtën mënyrë siç ja dha mendja në 2015-ën për një sfidë edhe të palogjikshme dhe jo efektive. Çfarë do bëj PD-ja? Për kundër fiktivitetit që ka. Çfarë është fiktiviteti? Në shumë raste fiktiviteti vjen edhe nga presioni i shtetit. Janë shumë njerëz që janë antarësuar, po kanë dikën vend punë dhe nuk guxojnë të vinë në mbledhjet e PD-s. Nuk guxojnë të marrin përgjegjësi. Ne jemi duke e verifikuar një formulë antarësinë. Kjo është një nga elementet e kësaj pune riorganizuese që po bëjnë këto grupe pune që u shpallën. Verifikimi antarësisë dhe i gatishmërisë. Është i gatshëm apo s'është? Pra verifikojmë aktivizmin, se në letra ai është dhe ne nuk përjashtojmë njëri nga partia. Por a është aktiv apo s'është aktiv? Në qoftë se nuk është aktiv, do konsiderohet, po themi, në gjumë. Por njëri nuk do largojmë. Do tentojmë madje të afrojmë të tjerë. Shumë njerëz i kanë mbajtur shpresat. Ishim në mirëditë me kryetarin Basha para 2 javësh, ishin 30 veta që kishin marrë pushimin nga puna, mjek dhe ndihmës mjek. Kërkuan me zotin Basha që të vinte atje dhe në momentin e fundit u tremën se thanë, na dolën veshma, sa mos na nxirrin nëpër media, se na kanë dhënë fjalë që do na kthejnë punë. Pra maca me miun po luajn ata Tomi dhe Jerry, po luajn gjithkohës. Do mbaroj edhe kjo një ditë. Dhe ka dhe një gjë, funksionon presioni i shtetit në zgjedhjet lokale, sepse falë mbyllla. Funksionon në zgjedhjet lokale sepse ndodh çfarë ndodh me kryetarin e bashkisë, drejtori arsimi është ai që ishte, edhe për një 2 vjet. Drejtori shëndetit është ai që ishte, shteti është ai që ishte, tatime, taksa tjera. Në zgjedhjet politike njerëzit guxojnë shumë më tepër sepse e dinë që nesër ai çdo jetë më. Dhe kjo na jep më tepër besim, edhe ke aktivizmi i njerëzve. Okej, për ta mbyllur 1 minutë gjysmë kohë. Ka disa deklarata të zotit Berisha, ish kryetar i Partisë Demokratike, sidomos ajo e famshme tashmë për armët. Të e hapim diskutimin. Pati disa variante dhe e fundit për kolegen Kolçiu që tha unë me 5000 demokrat e rrëzoi në bulevard kryeministin Rama. Tani dhe ajo tjetra që katë shtatori duket lule. Në rast të preket opozita. Partia Demokratike distancohet nga këto deklarata? Atëherë, mos hyjmë tek logjika, distancohet, nuk distancohet. Ka dy parti, ka tre parti, po një minutë për të. Nardi, distancohet Partia Demokratike, po apo është dakord? Po për çfarë të distancohet me këtë deklaratë? Për çfarë ti je dakord? Ka me shtatori në thetes duket lule. Zoti Qafoku, në rast se unë sot dal dhe themi diçka një opinionin tim, nëse Partia Demokratike o duhet distancohet, o duhet deklaroj që është prome, unë besoj që është pa koncept Do më thënë stalinis kjo me një o kundër në ardhi fare, këtu, këtu. Polvis fare dhe po përgjigje. Dhe po përgjigje. Në ardhi se ka të rëzikës të para, më me linjë. E para, nuk mund të komentoj, unë nuk mund të komentoj, më bërdi qka që Zoti Berisha e ka thënë vetë. E ka thënë vetë me gojnë e ti dhe gjitha me ramë. Nëse do të më pyesni politikisht, pra si perceptohen këto deklarata e tjera, unë po ju them që në të gjitha rastet, ka një tendencë për të shkëputur në mënyrë mekanike nga konteksti frazat së të caktuara. Atë me shtatori do të duket lule, s'ka kontekst fare këtu. Është hyrë fare. Po prekë opozitën. U prekë opozita nga katër shtatorë. Po prekë. Edhe 98-ën çu tha. Ole të guxoj të bëj një gjë që ndodhi katër shtatorë. Atëherë shikoj. Po ajo do ndodhi më keq akoma ti sigurt. E kemi diskutuar edhe një herë. Vrasish nën kryetarin e partisë të arqof. Çfarë do presim, do të bëjmë gallat? Diskutuar po në studio, 14 shtatorë dhe pavarësisht ne bijem dakord që 14 shtatori nuk ka qenë një organizim i PD-s, ka qenë një shpërthim. Luta. Le të jemi real ato që themi. Ka qenë shpërthim. Po çfarë shpërthimi më ardhi tani kur vajtën te parkimi te 21-shi 40 veta morën 40 makina ikë, çfarë shpërthimi ka ajo tani? E u sulmuan zyrat, u shkatruan zyrat e shtetit. Publiku do fillojë të ketë besim te politika kur këtë ngjarje të mbetet vetëm histori. Me këtë ngjarje ne duhet të krahasohemi më as duhet të kujtojmë më nëpër studio në mënyrë që të zhvillohemi dhe të arrim atje ku duam. Këtë ngjarje duhet të mbetet në histori. Armatime, çarmatime. Më thon këto nuk duhet të kujtohen më shqiptarëve. Di kemi sekondat e fundit për ta mbyllur se me Mbyllë ke mbëjshë nga 10 sekunda. Ka rrethana të caktuara për të cilat ndodhin ngjarje të caktuara. Dhe këtë gjitha ne nuk mund të heqim dot krahasimin, sepse për fat keq ne kishim frikë të krahasoheshim në të studio me Verogjën, por Shqipëria sot ja ka kaluar dhe terrorit komunist në mënyrën se si operon qeveria. Mungesa totale e ligjit dhe diktatura ushtarake, policore, më fal, policore ushtarake dhe dhuna fiskale
janë elementet e trusit të lutë. E qatë pra boshe, dhimshme që këti publiku t'i kujtosh për herë to momente që e kanë shkatëruar, ju janë vrarë djelë dhe nënat. Nuk qenë dhimshme të krasojmi me Brechtin, që sot kemi një Arturo I, kryeministër, që kanë galuar 90 vjetë, dhe që nga e dhimshme, sepse për referojmë gjithë... Ju falenderoj që ishit sot, falenderoj kolegë, falenderoj profesor, të dhe ruar të lishkus, kjo ishe emisionin për sot, dhe esën 13.00 i transmitim nga urën në qafokun, atë mirë.